Të ndërruar teleshikues, mbrëmë nisim emisionin debatin që në Luan. Si kanë qeverisur të majtët në këto 3 vjet? Për këto do diskutojmë sot. Unë ka ftuar 2 deputetë të partive përkatëse dhe 2 përfaqësues, një akademik, zotin Apollon Baçe dhe Florian Pullazin. Po përpara se të bëjmë prezantimin e zonja Liliana, mbrëmë mirë se Liliana Almazi, deputete e Partisë Demokratike. Ndërkohë jemi në pritje të deputetit Partisë Socialiste, zotit Erin Bushati, i cili është duke votuar në parlament në këto momente dhe nga momenti në moment do jetë pjesë e studios. Zonja Almazi, një pyetje të shkurtër dhe përgjigje të shkurtër, më pas për të ndjekur një seri që un kam përgatitur. Në këto 3 vjet, vetë personalisht ti, pa titullin e deputetes, jeton më mirë se sa për para 3 vjetëve? Po vetëm shkurtë, se e di që po morën fjalën. Kam pasur një rrogë më të lartë, duke qenë profesor doktor në universitet, se rroga e deputetit. Jo vetëm unë që nuk jetoj më mirë, po jetoj shumë herë më keq se sa para 3 viteve. Kur e ndiejmë ne deputetët që kemi rrogat më të larta dhe ju mediat, domethënë tërkohë na keni në shënjestër. Po ju deputetët të shpirtin, po. Mendon se si se sa mund ta ndiejë këtë domethënë një qytetar i thjeshtë, një pa punë, një me asistent apo me ndihmë ekonomike. Jetoj më keq. Apollon Baçe, akademik, më mbrëmë mirë, profesor. Profesor, ke qenë pranishëm në të gjitha analizat që kemi bërë qeverisë, 6 mujore, 1 vit, 2 vjet dhe kjo 3 vjet. Ka ndryshuar ndonjë gjë në këto 3 vjet dhe mbas këtyre analizave që kemi bërë në këtë studio? Kam ca tërgus të habit si më pak të lëndi. Do thëtë, për shëmbullë, kjo që PS-ja arriti të vlefsoj çmimin e votës, do thëtë në rrasë të dikur një votë shiti 30-20 erë, të shitet 12-13, nuk i di që i bje me 20.000 lekët, dhe më duket akoma kjo tjeda e remitancëve, që paradoksalisë si vjetë janë shtuar në me gjithë se pritë që të ulesin, nga që Greqia e Italia nuk kanë në një lullësin në këtë kohë, të shtohen, atëra kjo dëftan që njerësit janë në pikë të halët dhe dhe thënë atyre në dërgonin në një legë në i gjë. Mo nuk më duket, do thëtë për vetën time, nuk jam në gjëndit përcaktoj a jetoj më keqa më mirë, mo më duket se jetoj se, po nuk jam unë a ju të regusin në të mesë. Zoti Florian, ti si punëtor i thekur partije, nuk e synuar dhe nuk je atje lartë në pushtet, por nuk je dhe poshtë fare. Ju personalisht, vetë, jetoni më mirë mbas 3 viteve? Jemë pushtet më, prandaj ke luftuar në opozitë. Jetoni më mirë, apo ke jetuar më keq, unë kam përshtypjen që ne do të shikojmë tërsin e gjera, gjithë elementet që përbëjnë sporten. Jo, 2 orë emision për gjithë do flasim ne, po ti vetë personalisht. Triezën e shqiptarve, unë kam përshtypjen që sot jetojmë pa tjeder më mirë, jetojmë pa tjeder më mirë, jo për të bërë thjesht opozit të këtë dy kolegët. Ja, paske parajnë për shtetit, por jo, absolutisht, unë kam ekonomin time, kam dhe një biznes timin që mund të shikoj shumë kolaj, mund të bëjë dhe diferenca shumë kolaj, por ditë them që në tërsin e gjërave, e rëndësishme është që ekonomia shqiptarë po futet në një rrugë të për stabilizimin e saj, jo si më përpara, me një informalitet shumë klartë, me gjitha këto që trashëguam nga 2013. Pra, sot pas 3 vjetësh, mund të temi që kemi një ekonomi më të qëndrushme, kemi një ekonomi më të kontrolushme, dhe besoj që gjithë qytetarë do të kuptojnë që lishmëria është futur në jetën e tyre të përditshme. Okej, janë disa sektorë në fakt që Partia Socialiste i ka të dukshëm shifrat për këto 3 vjetë qeverisje. Unë kam përgatitur një insert, pikërisht me bazën e shifrave dhe të dhëna nga këto sektorët. Ndjekim insertin si kanë qeverisur të majtët në këto 3 vjetë dhe kthehemi në studio. Tre vjetë qeveria Rama, nga Roland Qafoku. Sa po kanë kaluar 3 vjetë nga dita kur Edi Rama mori detyrën e kryeministrit të 33 të shtetit shqiptar, dhe është mëse normale të bësh bilancin se si ka qeverisur vëndin në këto 3 vjetë. Ajo që të bie më shumë në sy është se jo vetëm në masën e njerëzve, por edhe në vetë qeverin mungon ai entuziazmi i fillimit të 1.000.000 votave të përkthyera në shuplaka. Mungon energjia të hapurit të problemeve në shumë fronte, mungon dëshira për të bërë punë të mëdha dhe duket se rëra që bie në anën që matë kohën po mbaron. Janë harruar aksione si ai i Lazaratit, aksioni për informalitetin, aksioni për energjinë deri te kujdesja për paraqitjen sa më dinjitoze të punonjësve të administratës.
vazhdoi të kujtoi frazën lapidare të një deputeti në mbrëmjen e 15 shtatorit 2013, kur Rama bashkë me 20 antarët e kabinetit të tij pozonin në shkallët e kryeministrisë dhe ai tha: "Kjo ka për të qenë qeveria më e mirë në historinë e shtetit shqiptar që nga koha e Ismail Qemalit." Çdo kush sot mund të qesh me këtë frazë. Vendi nuk ka më të tillë, as entuziastët e kontrolluar e as këtë entuziastin delirant të 15 shtatorit. Shqiptarët nuk jetojnë më mirë se sa 3 vjet më parë, dhe pavarësisht përpjekjeve me shifra nga dikasteri i financave se ekonomia është në rritje, këtë rritje vetëm ky dikaster e shikon. Mjafton të publikojmë shifrat e largimeve masive jashtë vendit, si emigrant për shkaqe ekonomike dhe gjithçka është e qartë. Për të mos vazhduar me shifrat e doganave dhe tatimeve që dështuan bashkë me drejtuesit femra që u bën personazhe humori. Pavarësisht shumë ndryshimeve radikale në polici, uljes drastike të numrit të vrasjeve dhe shëndrimit të policisë në një polici me kulturë dhe komunikuese, masiviteti i kultivimit të kanabisit është shëndruar në një fenomen që nuk e teprojmë të themi se cënon sigurinë kombëtare. Por amana duhet ta themi se do të ishte turp që këtë fenomen t'ia veshim si fajtor vetëm policisë. Shëndetësia ende lëngon nga premtimi se do të bëjë falas në fund të mandatit të parë, ndërkohë që mungesa e ilaçeve nga shërbimi me hope në për spitale do të thotë se premtimi nuk mund të realizohet në një vit të mbetur. Ishte shumë pozitive mbyllja e njësër universitetesh private si kioska të analfabetizimit funksional, por arsimi jo vetëm që nuk arriti aty ku synoi, por aktualisht ka krijuar një ngërç me reformën e re, sa për një pjesë dalja e së drejtës së studimit për në universitete ngjan me të njëjtën situatë në vitet 80, kur për një të drejtë studimi diskutonte pushteti lokal, qendror e deri tek lagja, por vetëm maturanti kandidatin nuk pyetej. Shifrat me turizmin vazhdojnë të habisin të gjithë me rritje e rritje e rritje e rritje, një rritje që ka nisur që nga koha e ministrit Ylli Pango, por edhe sot pasardhësit e tij japin shifra edhe më të rritura, duke i bërë qesharak edhe shifrantët, por edhe vetë shifrat. E lidhur kjo edhe me infrastrukturën, mjafton të kujtojmë publikimin e projektit Lungomare në Vlorë 3 vjet më parë, dhe që aktualisht është një nga simbolet e gafave të kësaj qeverie. Për të mos shkuar te kultura që e quan si arritje, dhuratën që kisha e Bostonit i jep vulën origjinale të Fajkonicës. A thua sikur ka gjetur bibliotekën thesar të Beut diplomat me 5000 libra ekzemplar të rrallë, dhe po me delirin fëminor sikur të kishte marrë dhuratë një lodër, ministra deklaron. Flasin dhe do të vazhdojnë të flasin, por mua aq më bën. Faik Beu do të kishte vënduart në kokë po të ishte gjallë dhe të dëgjonte ministre. Në këtë 3 vjetor, kjo qeveri duhet të ulë kokën për atë që ka bërë dhe për atë që nuk e ka bërë. Për t'i vënë kapak të gjithë kësaj analize të 3 viteve qeverisje, kujtojmë që vitin e shkuar kryeministri Rama u dërgoi një email të gjithë antarëve të kabinetit, ku i akuzonte si arrogant. Kjo qeveri ka vetëm një armik dhe ky armik është turku që jeton brenda secilit prej jush. O mbyteni, o përgatituni për të lënë anijen, shkruan të kryeministri një vit më parë. Në këtë 3 vjetor, kryeministri Rama jo vetëm që nuk ka shkruar ndonjë letër, por nuk e ka zënë fare me gojë as arrogancën dhe as turkun brenda antarëve të kabinetit të vet. Çka ndodhur? Mos vallë arroganca është dukur dhe nuk ekziston më? Në fakt ajo është shtuar aq shumë sa kryeministri as letër nuk mund të shkruaj. Ministrat nuk kapen më, deputetët po ashtu. Mund të ke ndëruar në këto 3 vjet 3 aparate celular dhe në aparatet e rinj kanë vetëm numrat që u duan dhe jo të atyre që u kërkojnë llogari. Aktualisht pas 3 viteve punë, sot më lehtë flet dhe komunikon me kryeministrin Rama dhe kryetarin e grupit Gramoz Ruçi, sesa me antarët e kabinetit dhe deputetët. Kjo është simbolika më e mirë e këtyre 3 viteve të mazhorancës socialiste. Dhe për të kuptuar akoma dhe më shumë për arsyet e arrogancës, po unë përsëri në këtë përvjetor të qeverisjes së majit po i referohem Alija Izetbegovicit, politikanit dhe presidentit të Bosnjë-Hercegovinës, i cili ka lënë një thënie lapidare: "Kafsha është e rrezikshme kur është e uritur, ndërsa njeriu kur është i ngopur." Të presim edhe një vit deri në fund të mandatit. Faleminderit, kthehemi në studio. Zonjë, ju jeni deputete PD-s, edhe mund ta duat trokisni atë komendin tim, po unë nuk do doja këtë, sepse këtu jemi, unë do bëj pyetje, po për të qenë më realist, ju do të ishit apo do të shtonit gjëra kritikave në këtë 3 vjetor? Këtë komend në fakt ju e kishit bërë aq bukur sa unë nuk kam as çfarë t'i heq dhe as çfarë nuk t'i shtoj, sepse juve në fakt kishit pasqyruar realitetin. Është realiteti vetë që nuk të lë as t'i shtosh e as t'i heqësh. Çfarë ka ndodhur në këtë 3 vjeçar, domethënë çfarë bëri Rama? Asnjë nga ato premtimet e tij
prej 1 milion shuplakave që i dha qeverisë së kaluar, dhe erdhi në pushtet, bëri vetëm një gjë, e ktheu vendin në një kosh plerash të Europës, e ktheu vendin në një republikë kanabisi, për të konkuruar pse jo me Kolumbin, po jo të këtyre viteve, absolutisht jo, dhe me Meksikën, edhe po e shef zhvillimin ekonomik të vendit, në këtë rast më thëmë duhet i them pak edhe Florianit, që mund të këtë lulzuar biznesi juaj, për jo ndoshta i gjithë shqiptarve, e ktheu zhvillimin ekonomik në këtë vend të mbështetu në dy shtylla, në plera, import plerash dhe eksport kanabisi, ndërkohë flet edhe ndoshta me ato bizneset që mund t'jenë dhoma tregtis ose personat saktuar, të cilët edhe mund t'i ketë apër vetëm. Na jep 3-4 shifra që për ty qeveria ka probleme. Qeveria ka probleme, jo vetëm për mua, po qeveria ka probleme për shqiptarët. Më thoni, ndo një 0.0005% është rritur ndo një pak, ndo një pension është rritur këto 3 vjetë, ndimat ekonomike është rritur, pagat e 11.000 policëve, nuk është pak. Ndimat ekonomike është rritur, Zoj, ka shifra për më të entuziastë. Në kohë, flisni për rritjet pagave të policëve, po në kohën e qeverisjes demokrate, polici, do me thonë, profesioni bazë, polici me profesionin më të ullët, që mund t'ishtë edhe me 8 vjeçare, merte një lojë si një specialist që ishte me shkollë klartë, inxhinier, jo, i ke me universitet, pse, absolutisht, merte një loj me një inxhinier apo specialist në administrat. Pra, i vlerësuar ishte. Polis me 8 vjeçare, polis me akademinë e rëndit publik. Ju e keni këtyre në një sektor shumë fitim purës, policin të anisë, të po i vini të ruaj me kalash plantacionet e drogës. Polis me 8 vjeçare dhe polis me arsim klartë, me akademinë e rëndit, me gjitha këto. Absolutisht, ashtu si shpo bërë ndryshime shumë dhaja. Nuk është fare ndryshimi madha. Ani që se do më falesh të anisë, sepse sot të polici ju keni njërës të inkriminuar, me që ma bërë atë pyetje, që mund t'jetë në analfabet dhe pashkollë fare. Nuk ka rëndësi. Ju sot e keni kthyer policinë në sektor shumë fitimprurës. Po i vini me kalash të ruajnë plantacionet kundrejt shpërbimeve caktuara. Po kjo është historia e 25 viteve që ndigjojmë nga. Kjo është historia e këtyre. Historia e këtyre 3 viteve ku për ditë po u shkruajnë gazetat ndërkombëtare. M'lejo të them një histori. Teksa po vija këtu. Ekonomist dhe gjithë. Teksa po vija këtu, po mendoja Shqipërinë e viteve 98, 99, 2000. Gjitha jo balt që kryon dhe Sali Berisha, mamuthi ekonomis, bandat e krimit në Durës, bandat e krimit në Shkodër. Bandat e krimit ishin se usonë në pushtet. Kur erdhin pushtet Sali Berisha, në 2005-ën u sheshuan komplet të bandat e krimit. Por i kujtoj këtë, për të treguar që gjithë kjo baltovin që i dhe to 3 vite qeverisës majt, është identike historia dhe këtë gjithë opinioni publik. Të përmënda gazetë rëndë të, opinioni publik është shumë i qartë, po të krasosh periudën 98-2005 qeverisë Partisë Socialiste me Sali Berishën opozit, është identike njëta histori. Atere kishim ministra që kishin lidhje me Serbin, kishim ministra që kishin lidhje... Ju për Sheverisi 3 vjetë, akoma Sali Berisha në pushtet, Sali Berisha në opozit, keni 3 vjetë. Ku është Mahmudi i krimit, ku është Mahmudi i krimit, ku është ajo banda e famshme Zemunit, 3 vjetë qeverisje, folë për sukseset e tua. Ju vazhdoni dhe mereni Sali Berisha kryeministër, Sali Berisha president, Sali Berisha në opozit. U shtuk çdo gjë dhe u fut në banalitet, sa që ato krerët e policisë, ti di shumë mirë, ato krerët e policisë, ato ishin me çifteli që dil që të pozonin me kriminalet më të mëdhej. Pra kjo është ndryshimi. Sot kemi një polici që i shërbet qytetarit dhe një polici që nuk trafohet, dhe kjo është më rëndësishme. Okej, okej. Prandaj, kjo pra është historia sot. Prandaj, kjo është historia sot. Pra ne po flasim për shtet. Ju më thoni për një Te pelesi këndoj. Polic me 8 vjeçare, tani çfarë okay, mund? Okej, ta fjalën profesorit dhe kthehemi përsërisht në debat. Si po, do ndo thoya këtë Soli si është njihet që ka i humor ish ministri, po e ka gjë të mirë kur në momentin që erdhi mori Rama pushtetin, tha ka një karburant të skëlqyer, tha gabimet e Berishës. Po nuk do t'i zgjasim më tepër përse 8 muaj, tha, pastaj fillon të bëhet i rentabël. Akoma sot e kësaj dite do thotë gabimet e Saliut, gabimet e Saliut. Po që Saliu ka bërë gabime, do thotë shumë keq për Saliun, po nga ana tjetër mos i bëni juve ato gabime. Përse i përket policëve, unë do thotë këtë gjë që ata me të vërtet mund të ishin me 8 vjeçar, mund të ishin të tillë, po ishin shumë më të sjellshëm sa këta arrogantët e sotëm. Do thotë unë e di këtë gjë nga ngarja makinës, kur të takonte dikush nga ata policët gardës së vjetër, ata me 8 vjeçare, ishin njerëz të sjellshëm, të cilët dinin kërkonin llogari dhe ishin strikt, kurse këta të tjerët më njëherë
fillojnë edhe në ofensë. Ajo është habisme. 5000 lekë me Lalën, 10000 lekë me Salën, se nuk doli. Shikoj se më fal pak. Apo qoftë po flas. Më fal pak. Edhe eksperjenca që ke pasur. Cila eksperjenca jote me policinë është nuk e di se me çin nga gjëra. Por un po them që sot mund thuash për i polici komplet e ndryshuar me djemë të ri dhe me politime standarde të tjera. Absolutisht tani nuk. Ok, në qofë se çdo qeveri ka pikat e veta dopta, mund të kemi një arsye për të. Por, sot të analizosh policinë e rendit, ndërkohë që ti sot në policinë e rendit ke të gjithë në pjesa më madhe e efektive policisë, po ne akademi rendi me shkollë kulturuar, kemi moshat e rendit, dhe të pretendosh se Shqipëria ka pluhur pas ka policisë. Flori, të lutem, të lutem. Po, vazhdo. Mua më duke se ne nuk jemi sot që të bëjmë analizën polise me shkollë, pa shkollë, se këto. Do të pun po fërë të gjë. E atëherë kanë qenë të ndërruar. Të lutem, të lutem, të lutem. Sot mund të jenë të ndërruar. Puna është në këtë gjë që mos më bani gjithë një, aju është më i keqë se neve, aju ka qenë më i keqë se ne, do thot, juve pse jeni të këqi, kjo është mua beti, do thot, sot, në rrasë të diskutohet për një gjë, diskutohet me këtë, që ka bërë pëse gjësaj kohë, cilat janë ato përmtimet që ka dhënë, e që ka mbajt nga to, nuk po flasë për shëndetësin falës, se që në fillime e kuptohet që nuk bëjt do të, i vetëmi shtetë në botë që e bënë e bënë. Kanadaja dhe shumë më keqë se Gjermania që ka me pagesë, po duhet të them me gjërë të tjera të cilat janë shumë të prekshme. U tha arsimi do rritet do bëhet 5%, u bë 2.6%, quhet një sukses i jashtëzakonshëm që u arritën 10000 lekë të vjetra pensionistëve në një kohë që kjo nuk ka të bëjë fare, do thotë me këtë, do thotë as skala mobiles nuk i përgjigjet. Ja t'i u them këto gjërat e tjera të cilat 300000 vende pune, do thotë në fillim ku fol për 75000 vetë që punonin në të zezë, edhe që gjetën një vënd pune, do thot e registron, të ashti nuk kam më. 300000 vënd e pune nuk është përmtim i zbatuar. Nuk është përmtim i zbatuar, kjo arritja 5 herë e ndihmës në bujësi. Nuk ka arritje 5 herë të ndihmës në bujësi, po ka një arritje diku ke 20-25%, me gjithë se do thot e këtë, që nga më të mirët që është në kabinetin e Zotit Rama, është Ministri Bujësis, po nuk ka që të bëjë, kur nuk japin fonde, i vetëmi që ka vizion në atë kabinet. Do thëje i gjë tjetër, me këtë u mendua që sporta do të eliminohi, do thë tatimin bi sportën, u eliminua këtë tatim? Absolutisht. Kjo do silë dhe një rritje të mjërtjënis. Nuk po i përmën plehna se ajo është një thikë me dy presa duesin, nuk duesin, nuk po ja hyë kësaj, fare. Do thëhe për këtë gjë që për pensionet e 20% e pagës, a janë në të vërtet pensionet sot 20% e pagës i imit. Pak të ndodhët pensionet i im nuk është as 15% e pagës si merja dikur. A thamë edhe këte në gjera që u quajtën zbatumë nga mjafti që dikur drejton dhe veljet, janë auditimin ndërkomtar i financave dhe mbyllë aktivitetet paligjshme në lojret e fatit që u quajtë atëherë. Cilat aktivitetet lojret e fatit u mbyllën lojret e fatit edhe u hapën duke marë paranar tjetër. Mua më duke se nga tërë përmtimet, mua më duke se... Dhe ku ndryshu dorë? Aty ke lagja ime, ke Selvia, isin dy, më falë pak, isin dy u bënë tre. Profesor, tani, thua që unë mbyllën dhe kalun në dorë tjetër, kjo nuk është vërtet, sepse unë mbyllën... E kalun po në dorë. Komplet qendrë dhe paligjshme të lojret fatit. Ku janë shtuar, Milena? Ti kemi më shumë. Po ku janë shtuar? Janë shtuar, po, pakuen licencë, pakuen gjithë detyrimet në shtetë, jo si më përpara që ishte një numër i konsiderueshëm, pikash, basti, pika lojra fati që absolutisht të pakuenin qoftë edhe një lek në bugjet në shtetë. Leja to, po kjo pra është. Tani, kjo së përqenë, kjo së përqenë. Ti po thua u shtuan duke pakuen me gropa e tatimeve, flasim për rritje ekonomike, më thatë në 2013 e kishim 1.1%. 2015 në rritjen ekonomike e ke 2.6%. Tani vëtëm të dy shifra, vëtëm të dy shifra. Këto pra janë, po këto pra janë shifra. Tani, qëse 1.1 është me i masë 2.6, atërë masoni ju. Këto janë shifra zyrtarë. Rritje ekonomike, në 2014 prap kishë një rritje 2.4%. Pra, ku është ndryshë?
Mësoni, qofse 1.1 është më i madh se 2.6, atëherë u përgjigjet. Jo, më i vogël, por është më i vogël. Jo, më i vogël, më i vogël, po ka një gjë ama që 2.6-ta, 3-si, 1.1-si janë gjëra që nuk ndihen fare. Po më tashi ne duam, ore, ore ke shtuar numrin, më vjen keq, edhe ti dhe unë bash ne kërkojmë që këto shifra të jenë absolutisht edhe më të larta. Tu bin dakord të gjithë. Tu e besoj nuk ka njëri në Shqipëri që thotë që unë nuk e dua që rritja ekonomike të jetë 5%, 6%. Por janë më fal pak po tu ke tani ekonom, as atë se ndjen. Po tani këtu do hyn debat ekonomik pasaj. Do të shikojmë se çfarë rrugësh, kush janë rrugët më të mira ekonomike dhe kush janë rrugët që sillen më shumë benefite për shqiptarët. Atëherë ky është debat tjetër. Por nëse ti e ke dorëzuar, nëse ti e ke dorëzuar në 2013 me 1.1%, atëherë nuk e dorëzuar, nuk e dorëzuar. Po pra po, ato borxhet që lat ju. Nuk e mbyllur asgjë. Vetëm 2015-ën ti e di shumë mirë sepse je pjesë e komisioneve parlamentare dhe e di shumë mirë se si është hyrë borxhi. Borxhi që ishin karshi bizneseve. Po pra, po ishin bizneset ato që kishit lënë pa paguar. Ti e di shumë mirë se si janë marrë. Janë marrë, janë kryer vepra publike pa u paguar bizneset. Dhe ato biznese i futen akoma më kolap. Sepse ato biznese kishin detyrime tek banka. Ai do ta marrë detyrimin kur mbaron punën. Ti the, bëj rrugën sepse unë do të shlyej. Po kur do të shlyej? Po pra, u morë uaja këtë potel, ke marrë 1.6 miliard euro borx dhe nuk e ndërtuar asnjë rrugë. Nuk e mbyllur asnjë segment rrugë. Po çfarë rrugë po mbyllur? Janë larë ato rrugë. Janë larë me lekë huam. Po ke bërë sheshe qytetesh, ke bërë lungomaren, flet për një korridor të jugut 10 milionë euro. Rrugët akoma pa standarde dhe akoma po investohet. Ato rrugë po i shëtitit e qytetarë. Po pra po kërkojnë edhe 300 milion dolar për të mirëmbajtur rrugën e kombit. Kërkojnë gjithë ato lekë për të mbajtë. Po pra, jo më jo, kërkojnë për të kryer standarde të ato rrugë. Zoj, zoj, kam një pyetje për ju. Zoj, të lutem, të lutem. Qoftë që rrugë ato që po vdesin për ditë njerëzit, sepse mungojnë sinjalistika, mungojnë gjitha. Sepse ato i lat ju. 1/3 e popullsisë kanë varfëri ekstreme zotnin. 1/3 e popullsisë. 400 mijë familje jetojnë me më pak se 2 dollarë në ditë. Sollet një kolaps ekonomik në Shqipëri dhe këtë dini shumë mirë sepse prandaj shqiptarët që fillojnë të këndojmë akoma këngët e Migjenit. Këngët e Migjenit i dashur. Rezultatet flasin nga 1.1% rritje ekonomike, flasin për 2015-ën 2.6%. Nëse ju mendoni që 2.6 është më e vogël se 1.1, atëherë këtu jemi të hoqë njerëzit nga ndihma ekonomike. Po këtu ndryshojmë. Po pra, po e hoqë. Po e hoqë. Të lutem, sorry, të lutem. Po pra, po të marrë ato. Zoj Almazi, Zoj Almazi, kam një pyetje për ju. Jo militantë të partisë. Zoj, të lutem, të lutem. Zoja deputetë, të lutem. Duhet ai tavolinë. Zoja deputetë, të lutem. Janë dy shifra. E ke shtuar. Të lutem, të lutem. Janë dy shifra që qeveria socialiste i shtrëngon fort dhe i ka si kartën e saj. Kazma dhe pushka. Dhe ka si kartën e saj, do thëmë, për të kundërvën akuzave dhe kritikave të Partisë Demokratike. Ju jeni dhe profesoresht në Fakultetin Ekonominë në Universitetin e Tiranës. Janë dy shifra, në fakt janë kokëforte. Rritja ekonomike, që sot, do thëmë, vitin 2015, si pas të dënave sot, për vitin 2015, 2.6%, në vitin 2014, 2.4%, dhe në vitin 2013, 1.1%, do thëmë, shifra e pare fort, dhe të ardhva për frymë, për person, në vitin 2015 janë 11.100 dolar, në vitin 2014 1.400 dolar, dhe në vitin 2013 11.000 dolar. Po, këto nuk janë fare shqipra kokëfort, për kundra, janë bumerangi qeveris, të shpikojnë përse. Po, në shpikojnë, nuk janë statistika qeveris. Po, të kuptojmë në shpikojnë, jo si profesoresh, po, thjesht. Ato janë të ardhura mesatare, dakord? Po, të ardhura për frymë, po. Oshtuar numri i oligarkve, i të pasurve, ata që marrin tenderat, parat e shqiptarve që jetojnë pikërisht dhe në të njëjtën kohë, pra është shtuar numri atyre që kanë më tepër të ardhura, këta klase të pasurve që i thonë këta oligarkët, dhe në të njëjtën kohë është shtuar numri të varfërve. Nuk e them unë, e thotë Banka Botërore. Dhe shifër më të fortë, sa familje ka që marrin 500 dollarë në muaj? Sa familje ka? Gjithë se mija merë 500 dollarë në muaj? Jo, shifrat të tjera negative ka plot pasaj, profesor. Jo, duhet të pojmë të jo. 14.3% e përmësis është në nivelin e vërfëri. Para punës dhe Banka Botërore jakë pot katë, komplet. Jo, se në të Bankës Botërore. Landi është rritur pesha, se është mesatare ponderuar. Është rritur pesha e atyre individve që kanë të ardhurat më të larta, por ne këtë po themi. Këta e quan rritja ekonomike 2.6%. Këtu ke një 2.6%. Këtu ke një shtres që jeton me Jaguar, me Lux. Jaguar ka dhe Partinë Demokratike. Jaguar që keni në parti atje. Do blitë Jaguar me paratë e shtetit. Dhe këtu ke një pjesë 400.000 familje shqiptare që jetojnë me më pak se 2 dollarë në ditë.
kjo shifër është mesatare e ponderuar. Normal ka shtuar numrin e të pasurve këta, sepse ka arritur vetë varfrit në fakt. Jeni Partia Demokratike dhe flisni kundër pasurve. Dhe... Jo, nuk flas kundër pasurve. Se tani do të flasim ne si Partia Socialiste kundër pasurve, po juve. Jeni paratë shqiptare. Nuk ju lejohet, nuk ju lejohet që të flisni kundër pasurve. Po flas kundër të pasurve. Unë po them, shifrat janë dhe Lamdi tha shumë bukur. Me paratë shqiptare. Në 2013-ën tagot për fundin ishin 2000 ishin 11000 dollarë. Euro koncesion që i fali Beçia. Në 2015-ën i kemi me 1900 dollarë. Tani ritja ekonomike Lamdi nuk e ndjen ritjen ekonomike ti absolutisht shqiptari. Sot ka më pak para, më pak ekonomike, mund të jenë familjet ndryshme, mund të jemi gjithë aspirojnë dhe absolutisht është detyrë politikës. E ke kaluar me 2 dollarë. Është absolutisht detyrë politikës. Profesor, mund të bësh një pyetje, Unë po them që jemi në fushë me lule, mos ka bën. Që u ke dhënë 400 milion euro koncensione nga paratë shqiptarëve, nga xhepat e shqiptarëve. Okej, profesor, mund të bësh një pyetje, mund të denoncioni parlament oligarkë. Mund të dojnë të gjitha tenderat me 99%. Vjedhje kështu, skandal. A mund të bëj një pyetje, të lutem? Po, profesor. Jaroslavski, nuk e dija, e dini, ajo i ka qenë generali polak kur erdhi, gjë e parë që bëri kur erdhi në fuqi, ndaloj makinët e shtrenjta edhe shpenzimet të i masë këta. A e qënë e juve, po ju pysë personalisht të drejt marrën në një avion e charter nga në Ramës për të vajtë në Hamburg me 100.000 dolar, edhe a e qënë të drejt fjetën e ti në hotel 2005, po ju pysë pyte. E qënë të drejt apo ja? Boeing, po këte nuk e ditë atë. Nuk e di, ka marrë avion apo s'ka marrë. Që ka fjetë në hotel, ka marrë një shësin, të dini? Nuk mund të shprehem për i gjë që nuk e di. Pa, ajo duhet, mërti. Nuk të shprehem për i gjë që nuk e di. Nuk e di, nuk e di. Po të tjetërën që ka fjetë me 2500 në natë në New York, të dini? Që filloj me ka fjetë këj me këto... Po, le, do thëtë, unë po jo bëj pyten në këto. Në momentet që fëmijët vdesin, nga që nga i ftofti, nga që nuk kanë një çati mbi kokë, ishte një vajzë që ka dalë televizion disa herë me të vërtet, ka keq për të, do thotë ajo vajza, do thotë, po çfarë do të thotë? Duhet të them këtë gjë që në këto momente zije kombëtar, do thënë në cilët me të vërtet është një skamje e tmerrshme, të abuzohet në mënyrë të tillë që të shkohet merr në avion në çarte, të bëhen këto, të bëhen gjëra të tjera. Unë i quaj avion në çarte, nuk di ta them dhe nuk kam as të them, por i quaj komplet, i quaj komplet pa drejtë. Prap fillimit të misionit që po them, po bëjmë si në periudhën e 98-99. 12 miliard dollar ka shpenguar qeveria. Po gjejmë bandën e mamutit, po kur vini un pushtet atëherë çdo gjë rregullohet. 12 miliard dollar kanë shpenzuar 3 vjet. Asnjë lek për rrugë, asnjë gjë për varfrin. Po pra, po shpenzohen për të rregulluar ato rrugë që ju kishit dhënë për gjysmë. Prandaj po shpenzohen. Po shpenzohen që çfarë? Po këtu pra janë konceptet e ndryshme, sheshe thon. Po ato sheshe pra, shkon në Korçë. Shkon në Korçë. Shkon në Korçë, shkon ndryshimin se ç'bëhet me një qendër urbane të tillë. Do të shkojnë në familjet shqiptare dhe të ketë bukë të haja i shqiptari shkret. Tash mos bëj populizëm se kjo është populizëm. Kjo është populizëm me pasë fare. Nuk është realiteti. Sepse ju po nëse do të qytetar keq kaq shumë për shqiptarët, nëse do të kishit kaq probleme dhe do ishit kaq me zemër për shqiptarët, ju do të kishit bërë diçka për shqiptarët gjatë këtyre 8 viteve qeverisje. Absolutisht nuk është bërë. Po ja praktikën dhënat 2013-ën rritjen ekonomike të shqiptarëve dhe ishte fundi i mandatit. Ai kupton që ti sot ke një çfarë dhe kur vjen puna 1.1% e lart. Për të paguar drita, kjo pra e latë... Të pak të ndjej shifësin për të shqyër. Kjo është ndryshimi, Liliana, më falë. Që të bëj oshe tendera për të quar paratë në gjepat e deputetve. E kuptona po jo? Unë nuk jam këtu që të bëj gjithë avokatit dhe gjithë gjera. Por, si socialist, dhe si njeri që ka bërë një fushat dhe kanë ndjerë një ndryshim real, unë po të them që në qofë se kultura e mos pagesës britave me kulturën e pagesës gjithë të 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 gjithë Falenderit, kthehemi në studio, zoti Pullazi, cilët janë pikat e forta sipas jush të qeverisë në këto 3 vjet? Tani pikat e forta. Se pikat e dobta do të thotë zonja. Kjo historia e pikave të forta, po unë do të thoja që pikë shumë e fortë është pjesa e rendit dhe sigurisë. Absolutisht. Gjykimin tim tani të rritën biznesmenët dhe të jetin mes të rrugës, rendi dhe siguria. Po këtu është gjithë vora nerë, nuk po themi për pjesë sigurie, unë po them qa shikoj dhe qa konkludoj. Ti dhe tritolin mes qytetit, rendë dhe siguri. Po ta një tritolve edhe një Itali, ta një opozita ngretë dhe anatemo qeverin. Po tritolve edhe në Amerikë vetë. Po pra,
Po ça, ngren deputetë parlamentit dhe akuzojnë qeverinë. Po ja talentin ndisi, lutem zot. Po un po di them duke pasur disa shifra, duke pasur edhe disa shifra për shembull, sepse përmendi edhe pjesën e drogës, por un po të nisem nga pjesa e krimit për shembull. Kam nxjerr disa shifra që besoj janë shifra që të gjithë i pranojnë, që në vitin 2013 kemi pasur 115 vrasje, për shembull, këto janë statistikat të policisë vendit. Dhe në 2015 kemi 59 vrasje. Sa keni parandaluar? Numri i vrasjeve është ulur 40% krahasuar me vitin 2013. Sa keni parandaluar? Dhe 2015 shënoi minimum historik të vrasjeve në Shqipëri. Okay, se kjo është shifra që kemi diskutuar. Po jo, kjo këto janë shifra që këto janë shifra që besoj që edhe qytetarët. Rendi dhe siguria. Ke një shifër të policisë që ke 300 të vdekur vetëm nga aksidente në vitin. Po pra, po janë ato rrugët, pra janë ato rrugët e famshme që kemi trashëguar dhe edhe sot qeveria shqiptare po merret me rregullimin aty të rrugëve dhe për të rregulluar sinjalistikë ato gabime trashanike që janë bërë gjatë. Dërsa, për shembull, kemi kapje persona në kërkim që thotë 2013-ën kemi pas 2159. Më duket sikur ka ardhur ta hirit asti. Jo, jo, po ti marr si shifra që ti kuptoni më saktë. Edhe ti kuptojnë qytetarët më saktë. Tjetër. Kaloj në siguria, tjetër. Flasim për luftën kundër drogës, sepse këtu këtyre këtu kanë gjithë. Vim tani te kanabisi. Jo, do ta bëj si pyetje. Një sekond. Flori, do të ta formuloj si pyetje dhe pastaj më kalo. Ti je dhe zyrtar, do të thonë funksional i Partisë Socialiste, je dhe po themi një pjesë e pjesës politike të bazës së Partisë Socialiste, po edhe një qytetar dhe një republik tashmë që edhe në emisionin tim, po edhe në emisionet tjera ka qenë i ftuar. Unë në këtë emision ti ke qenë prezant, e kam përshëndetur dhe është për të vlerësuar aksionin e policisë për Lazaratin. Po për hir të vërtetës, mbas Lazaratit ka një shpërthim të parcelave me kanabis në tërë Shqipërinë. Qeveria mundohet ta kundështojë këtë zoti Pullazi, por kjo është një fakt që mirë gazetarët, mirë qytetarët, mirë opozita, tashmë aq e prapër është bërë kjo sa media e huaj po e kthen në lëndë të parë për shkrime, kronika, speciale dhe reportazhe. Tani pyetja ime është, zoti Pullazi, ju shqetësoni ju personalisht ky fenomen? Tani fenomeni është shumë shqetësues, fenomeni është shumë shqetësues, por të t'jap një shifër që besoj gjithë këtu do të bëjmë dakord. 2013 kemi pas 323 hektar të mbjella me kanabis. Ky është raporti i Guardia di Financës. Po, e kanë këta? Po, për në 2013. Po, prit më një sekund, një sekund. Po, ikun lëri këta, këta i quajmë shpi. Të tregoj ndryshimin dhe... Të kujtë? Dgjo, të tregoj ndryshimin. Dhe kemi 7.5, jo, kjo pra është ajo historia e 98-99, pra ndaj tari sjell gjithmonë këtë histori, sepse aj shumë luft, aj shumë bajt, aj shumë histori përdoren, dhe kjo është historia, kjo është merite juaja, si partitë demokratike, duke pas të atër Saliu në atje brënda në partit dhe diti dhe ka marifetin e mirë aji që ta bëj qimentra, ta bëj qimentra, por kjo këtë shifra s'jasim vetë. Ato shifra që tua ti na putu në NATO-në, ato na putu në NATO. 7.5% të azjesuara, kurse, në 2016 kemi 213 hektar të evidentuara dhe janë azgjesu 99.8%. Pra, shifrat flasin vetë, besoj që i kupton shumë mirë. Këto shifra që po të thënë tukra, 323 hektar, po e kishe pas... Në qëse të duket Lazarati me i madhe se gjithë Shqipëria, 323 hektar, me 213 hektar, janë njësoj, që ke kontroluar, ke kontrol teritori, ke rende sigurit, ku të vjerë më shkolla nga ajri, kanë qenë vëtëm Lazarat, jo, kanë qenë vëtëm Lazarat, më falë minut, kanë qenë vëtëm Lazarat 323 hektar, jo, ato janë shqipra që të duati, 323 hektar, ka qenë në gjithë Shqipëria, dhe janë azjesu, janë azjesuar 7.5% në 2013, gjithse si, sot realiteti, 2016, e kemë gjithë Shqipërin, po të japë shifrat, pra, 2016 është 213 hektar të evidentuara, nga Guardia di Financa dhe janë azjesu 99.8%, po jo, kjo të thoni juve, se mund të thoni nga më gjithë dhe i ndarë, ore, polisë korruptuar do të ketë gjithë mos,
Policë korruptuar do të ketë gjithmonë. Është me detyrë dhe merite aty ministri që godet dhe drejtues, godet dhe policë korruptuar. O Florian, mos i ngatro. Aksioner në plantacione të kanabis. Zoi, ju pra, Flori, të lutem, të lutem. Po, profesor, profesor. Profesor, zoi, zoi, të lutem, të lutem. Profesor, profesor. Pyetje do të bëjnë atë. Paguajmë ne, nuk paguajmë dot në gazetë shqiptare ne, paguajmë, paguajmë. Të lutem, të lutem. Të lutem se do të bëj pyetje, të lutem, të lutem. Profesor, jaguarët atje kanë në operë. Ju keni dhënë 100 dollar për një foto. Po, po, profesor. Jaguarët atje kanë në operë. Shpjegoj pak do për matematikën elementare. Tu thotë që 99.8 më fal pak, ëh? Nuk të ndërhyn asnjë. Okej. 99.8% janë likuiduar. Ka ngel 0.2%. Atëherë 0.2% vetëm në Itali, Greqi dhe në këto vendet e tjera janë kap 1.000 tonë. Nuk po them atë, nuk po i hy debateve, 20.000 tonë këtu, 20.000 tonë, gram ose këto të tjera. Ta zëm me këto 1.000 tonët, 1.000 që janë kapër në këto vendet. Atëherë, po që se bëjmë një shumëzim, 100% si jonë do të ishte 500.000 tonë, kur gjithë bota bën 250.000 tonë. Tani, po pra, unë po të marrë shifra, po këto mjetë, po bën logaritë. Jo, dhe këto mjetë së bëra janë. Regull 3-shin bëri. Jo, jo, regull 3-shin me shifra dhe tua, absolutisht. Jo, së shi story, absolutisht jo. Jo, mërë sot një, mësë devi jo. Unë po thëmë që to, jo, jo, më falë pak. Nga guardë dhe financa, ma do monitorimet nga e, nuk e një marrë dhe parë që mbilet shpejt, dhe raportet dhe shirë një disa erë në vitë. Zotë, po lazi, jeni lyër me dhjan patë, jeni lyër me dhjan patë, mundoni tërkohë të shkisim dhe fjallë. Unë po jo thëmë një gjithë të tjilë, që të tërkë të shifra janë të gënjeshtër ta. Po ta të qofë se qështë për njështë e Shqipëri me kanabis, Morti. Ti ke gjithë Shqipëri me kanabis. Nuk kam një simpati për të kolonelin që pa një hektar po të kishe në bjellë e marihuan. Në dhe guardë të finanse nuk është në një. Jo me e talë televizor. Kjo është historia bazë. Dhe sot bashdoni të thotë që njerëzit janë të varfër dhe mbledhin kanabis. Dhe thoni që Shqipëri po bëhet ataja. Kurse në 2013 në kishit 323 hektar të evidentuara dhe nuk ka zjesut. Po nuk ka zjesut asgjë. Kontrolloj gjithë territorin. Po nuk ka zjesuat pra 75%. Ty vetëm e nëndetë se nuk të vinë se nuk ka nëndetë se gati. Dhe ajo 105 e kohës bashkimi sovjetik nuk është në regullë, e kupton? Gatoka s'ka më mushka. Gatoka nuk ka më mushka. Ka makina, ka maune, ka aeroplanë. Ore, mund të bërë një logari shumë mirë. Mund të bërë një logari shumë mirë. 323 hektarë të evidentuar. Ta bëri profesori, ta bëri profesori logari. Po jo, më nuk është logari fare. Po nuk njësën fare me atë logari. Po nuk është logari për mua. Profesori thot edhe është një koloneli i guardë financës që nuk jënë të marrë. Po flasë një institucionin ndërkomtare që monitorojnë policinë shqiptarë. Jo më largë se djetë ja ta akuzojnë. Po vetëm në një vënd ku mund të ketë bashkëpunim të qeverisë, mund të ndodhi një një kanibizimi të një vënd. Profesor, pëse asistoj 75%? Profesor, të bëjmë pjude një shkontër pjesa tjetër 300 hektarë. Një bërë të meri Europës. Po jo, po që ku i librojnë gjithë Europës. Ishim me 323 hektarë. Kuse tani, atere o fute NATO. Goditet kjo histori. Profesor, kam i pjude për ju, profesor. Në optikën tuaj, qëfar gjera është mira ka kjo qeveri në këto 3 vjetë? Duhet, me ndohem do, thëtë, nuk di, deri të si doli që ka rritë rrugët e polisë, polisët jenë bërë me shkollë dhe lartë, këto dy gjërë për i përnoj që janë, edhe me këto që ka marë aksione kunder kanabis, me gjithë se mua më duket, përpë që neve kemi hyrë tashmë në ato në analet e botës si vëndë, si Kolombi e Evropës. Sa do që të mundohemi ta justifikojmë. Se pranë e asë jetë historisë, sepse sështë. Po ta pranë e duaj, jo sola, atërë më spërno artikujt e huajës se këtë tjerët. Ka paguar opozita. Dhim shumë mjesë si bëjnë të artikë. Paguan do të shekullin. Ja të lutëm, po? Tjetër nuk e di në i gjithë të veçanë. Për sëmbëllë të thejmë e reforma që u bëmë me check-upin, do thëtë që jisë 160 milion dolar. Vesë atyre skandaleve, pa fond që bëtë analizë njerit dhe jepet të gjithëve, nuk ma mëndet dhe thëtë, po të i kushton, qëto familje, shqiptari kushton 250 dolar, po të vjetë i pyse njerësit, do 250 dolar, apo do check-upin për të tërë këta që janë mosës 20-10 vjetë, ma mëndet që tërë do donin 250 dolarët.
se këtu ka dhe një gjë tjetër, do thë sëndesia ne dim që ka shumë nevoj, hidhen lekët të mamë në dhe gjë që nuk ka nevoj. E për mua, këto vjedhjet të cilat janë të pamë qefënë, që bëhen në mënyrë të e për të hapët, në mënyrë ligjore, janë shumë më të vështira për të dënuar nesër sa to që bëhen kundra ligjit. Se nesër, po që se do thëtë kur të higi partijës socialiste, nuk ke si e ka pinisër në beqa që ke vjedhë 160 milionat që i ke dhe në mënyrë abuzive të tjerve, me qënë se e ka të qëtë gjë, e ka në basë të ligjit. Unë nuk di në një gjë tepër të mirë, di vetëm këtë gjë që nuk është justifikim kjo, në kone Berisës ka qënë keqë, atëre juve marët ato 1 milion votat që da bënit mirë. Si ka qënë keqë, kur futëm në NATO, jo, keq, mund u futëm në, në morëm vizat, ishim gati për në bashkimin e Europian, si ka qënë keqë? Ku ishim gati për në bashkimin e Europian? Ma, ju nuk i votuat religje. Ku ishim gati për në bashkimin e Europian? Po, profesor, po, mund të vazhoni, po? Nuk e di, mua do thëtë gjithë një më duke të një loj logike e këtilë, ti më bëllëgojnë me qënë se më i keqë se unë do thëtë, po kjo nuk të justifikon që ti ti eshi keqë, po ja. Në rrasë unë jam kriminel, dhe kanë vëra dë njerës të nuk të justifikohet të vërasës një të zëmë, po e kaloj pak ato caqet. Mo më duket një gjë e këtilë, dhe është Sartri ka një fjalë të bukur, dhe jo thëtë njeri jo është i dënuar me lirie, do thëtë në kuptimin e saj që mo më teket marrë një gotë birë, ose i gotë ujtë të shilë dhe ja flakë zotit Pullazi, mund të bëjë këtë gjazi, asë njeri nuk më dalon, pa ma do të kemë pasoj, dhe që do vi zotit Pullazi, do më kapi, do vi policia ose këtë tjerët. E mua më duke të ashti që për vjen fundi, që për i vjet viza dhe të japi logarin për do që ka bërë, mua më duke se nuk ka të drejtë të thëtë për vjen era shtetë, shtetë për vjen me tërmën, për vjen era shtetë feodale, feodal që bazohet në tatimet edhe në doganat, nuk është bërë absolutist, asgjë, ato që u folën. Edhe shikoj këto platforma e re që është partisë socialiste, të tëra janë ato që turqit këndojnë atë këngën spanjolle, parole, parole, atë këngën italiane, italiane. E këndojnë palavra, palavra, do thëtë me këtë... Këndojnë? Pa, palavra, palavra. Se kam një gjojë. Landi t'i bërë gjitha të insertës, gjitha të gjithë mirë. Kemi, do thëtë, është... Nuk është justifikimi gjithë një me atë termin reform, reform, do thëtë nuk është reforma në vetë vetë, nuk mund të qiu dhe reform, ajo që dëderovë dhe tjetër në pagojnë energjinë elektrike, shumë normale, do thëtë, shumë gabim që e linte Berisa, që e lapë, shumë normale kjo, që reforma është, të thëtë tjetër që dëderovë dhe tjetër në pagojnë, të pagojnë bilet në autobusë, do dhe që e ka një reform. Po të qa përre, i futem burë për pra vete, për pra vete, një të burë. Dalem profesorin, të lutem, të lutem, të lutem. Atërë, shikoni platforma e re. E më thonë, sa entuziaste është për ta, a është gjallë për kjo që të lujnë bukën kalamajt, për kushtim dhe shqiptarëve që punojnë në studiojnë jashtë vëndit. Model frëmzimi në rajon, shërbim publik e evropian, transparencë e plotë, cilësi e rritën përses në integrimit në BE, shërbim diplomatik e reformuar në patriotizmë, dhe kjo shumë prekse, partneritet strategjik me Kosovën, kjo është kulmi, do thëtë, mendoni se do vi njëri që të japi votën për këtë gjera, po, mundja japi me lekët e kanabisit, me qënë se ka rënë vlefta e votës nga 30 euro që ka qënë, të ashti është bërë 15 me 50.000 euro, sot mund të blesh, sot me 50.000 euro ble një qytet. Profesor, ka në impjën tjetër, brëda këtë tjetër, këtë gjë, po? Që unë për vetën time, me dëvërtet nuk e ndiej atë keqësimin ekonomik, ka që kam një nivel të saktuar, po është ndi shumë mirë atë dopsimin e moralit të shqiptarit që është bërë një krijesë e cila do të hike, një krijesë e cila shitet për hiç, për 10 aspra, si e thështë Biblia. Profesor, kam një pyetje tjetër brenda këtij argumenti. Nga 20 ministrat që ka kabineti Rama, ka ndonjë që ju duhet ta vlerësoni pozitivisht se si e thatë ju, për negativisht, e kam sigur që qa zofoni... Ok, për... do thëtë për mua ka një dyka, për mua që më mbushin mëndin paka shumë, po asë ata nuk i ka të vetë. Të pari, i pari është Panariti që vjen nga Bota Akademija dhe nga Lësia. Po? I dyti është Blendi Klosi që vjen nga PSE, nuk vjen nga Rilindja. Është programin e Rilindja? Së shëj? Ja, nuk besej. Si? Do thëtë Rilindja është tjetë argja.
Do thot un nisem me këtë gjë që neve Edi Rama kishte historian ku je PS-n e pak, o Landi. Kjo është. Edi Rama kishte në dorë një mundësi më lër pak ta mbarë. Kishte një mundësi brillante që të bënte që s'e ka pas asnjë nga kryetarët e partive që të organizonte të bënte një qeveri pa pyetur fare partinë. Do thotë ta i kanë zënë këmbën e Berisës, i kanë zënë ata servilët e vegjël, i kanë zënë këmbët e Fatos Nanës e tjetërit. Ky kishte mundësi të bënte një parti në cilën të merrte njerëzit më të mirë. Shkoj, gjeti më plehrat, më falë që do fenë. Do të vetëm këta dy ministra. Më falë... Se plehrat reale për importojnë. Zonjë, ju vetë në radhë parë njerë, ka në një gjë që shikoni pozitivisht qeverisë? Dhe në i ministri që ju e vlesoni për... Në fakt, duat shikoj, po vëca syze do me thënë që shikojnë, depërtojnë thellë, po përpiqen të marë mikroskop, teleskop, nuk e di dhe nuk gjejë asnjë gjë të mirë. Është lloj sikur thua gjë gjilpërën kasht faktikisht. Kjo është një pyetje retorike, Landi. Ti bëre gjithë atë emision aty, ti vetë si gazetari i paanshëm dhe nuk gjete dot një fjalë të mirë për të na e thënë. Kërkon të gjej unë nga opozita. Ajo çfarë mund të them është që sado që u përpoq 3 vjet me propagandën, të thotë shqiptarëve që po bësh shtet, nuk po bësh shtet. Po bësh shtet diktatorial për të varfrit, jo shtet, sepse për veten e tyre po marrin gjithë taksat e shqiptarëve, gjithë paratë e shqiptarëve, KLSH-ja vit për vit 2015, 2016, 2014 nxjerr rreth 1 miliard dollar që këta paratë e shqiptarëve të varfër, paratë e shqiptarëve që jetojnë me 2 dollar në ditë, familje të tilla me 5 frym, këta i fusin në xhepat e tyre ose i bëjnë qendra e qytetesh po prapi fusin xhep, ose i merr 400 milion, 389 milion euro ti ka marr vetëm ministri i shëndetësisë Beqja, po nuk vuajnë për ato shqiptarët, as për atë dializën, absolutisht asgjë. Vuajnë për atë që ajo nëna bashkë me foshi vdiq para disa ditëve në spital, apo ajo zonja tjetër. Pra kjo është shëndetësia, falas, jo vdekja me para. Po marr vesh historia. Ideja, jo, s'ka nevojë të merret vesh, ajo mund të jetë një fatkeqësi që mund ndodhi, po jo për fajt të shërbimeve të urgjencës apo të asaj shëndetësisë tuaj, falas. Nuk gjej dot asnjë gjë të mirë. Gjej vetëm një diktaturë për të varfrit, i tregojnë shtetin të varfrit. Pra, e shikojnë se duan të mielin, domethënë, tek i varfri, të nxjerrin atë 3000 lekshën të dritave apo të ujit, ku duan edhe pse i kanë rritur këto çmime, ndërkohë që oligarkët e qeverisë kanë miliona pa paguar. Nëse ja more ato parat oshja të varfërve, që t'i japi tendera për të ndërtuar ai që ndërtoi sarajet e kryeministrit për të marrë tendera. Për çfarë? Për çfarë ja more ato parat? Ja çove thikën në palcë atit të varfrit që shkonte ti merrte borxh ose do bënte burg apo kujt diun çfarë mund të shiste. Për çfarë ja more? Që të marri deputeti me qira. Nëse Partia Demokratike, zonjë, të paguaj oshe ato. Zonjë deputete. Po prandaj them unë është një shtresë oligarkësh, kjo është e gjitha. Nëse Partia Demokratike do ketë qeverinë e saj, do doni ti që ndonjë nga ministrat e qeverisë Rama ta kishit në kabinetin e partisë? Absolutisht jo. Si mund të ishte? Është programi i qeverisë krejt ndryshe. Si nga ministrat e qeverisë po flet për LSI-n ti? Jo të LSI-s, Partisë Socialiste. Ajo çështje tjetër, program pa program. Atë merrni. Në radhë unë nuk do jem kryeministra, do të jetë Lulzim Basha për atë punë, por Jo, nëse Partia Demokratike se Palarit ish profesorin nderuar është programi i Partisë Socialiste që nuk e lë. Një fen këto në Amerikë, fjala vjen. Po mund të pasur që nga i partisë po. Se jo, po ku ka aty teknicien? Aty po gjeni vetëm rilindas që nuk ka asnjë lidhje as me partinë. Çfarë ministrin e financave? As me partinë e punës. Okej, gjet një histori. E kam pasur koleg. Ka asnjë lidhje kjo te janë histori që tani me që thënë këtë koleg. Ja, unë do të bëj një pyetje direkte si pedagoge e Fakultetit Ekonomik. Zonjë, zonjë. Ju jeni pedagoge Fakultetit Ekonomik. Si vlesoni dikasterin e Ministrisë Financave, Ministrinë e Financave, dikasterin e Financave sot. Nëse ekonomia është në këtë gjendje dhe shqiptarët janë në këtë gjendje sot, sepse dështuan politikat fiskale dhe monetare të qeverisë. Dhe i kujt është fal? Lidhje, po nuk ka lidhje kush është ministri, nuk është çështje ministrash kjo. Unë kam shumë respekt për Shkëlqim Canin, profesorin. Kam pasur shumë respekt për Arben Malën. Nuk ka lidhje kjo, janë politikat e qeverisë. Nuk bën dot qeveri gjë të mirë me programet e Ramës për ti. Është pamundur. Po pse çka kundërryn Rama? Rama është një piktor i dështuar
që po bën para si piktor tani që është kryeminist. Tani edhe për pjesën e fushës pikturës merrni vesh duhet se piktori i dështuar kjo do të thotë që merrni vesh edhe për pikturën, se mirë për ekonominë që e pam. Po pa qenë kryeminist. Po mund të flasin njerëz kulturës për pjesën dashi dështuar apo s'është dështuar. Absolutisht jo, prandaj po flas. Tani to janë gjitha histori. Tani kryeminist që nuk është kryeminist po është gaston. Që ku do tregon Barsoleta, tregon Batuta dhe kur i kthehet ndonjë keq për popull sa që nuk bëhet asgjë 8 vite për popull. Nëse do flisim për këtë, për ato 8 vite, 8 vite janë për shumë. Për 8 vite nuk bëhet asgjë. Tani këto 3 vite, u duhet të shuam të mjekëve, u ritëm pagat e policëve, u ritëm ndihma ekonomike absolutisht. Në spitale, po harruat që i lartë në spitale, në ato gjendje të mirëshme dhe për këto 3 vite. 1.6 miliard borxh kemi marrë. Janë të dushme çdo gjë. Shkon qendra universitare në Tiranë, e kupton apo jo? Shkon qendra universitare në Tiranë, shikon ndryshimet që janë bërë në të gjithë pajisjet. Në strukturë, në të gjitha në shërbim. Shkoni shërbimin. Po nuk shkoni dhe shikoni ato sepse ato duken sepse ato i ka bërë Tirana dhe ato nuk i pëlqen. Po ti kishte bërë Tirana dhe ishte para, do isha para. Shikoni gjithë ato qendra. Do ta përgëzoja. Qendra urbane, qytetesh. Cila qendra ishte para? Ai programi i rritjes urbane. Po e kupton që e bëm keq se ndia. Ato qendra qytetesh. E kupton që e bëm keq. Ju jeni ato që nuk doni që ato qendra qytetesh mos bëhen vizitueshme, mos jenë taksesueshme. Kto pran? Po çfarë pretendoni? Po ju nuk më duhet fare. Kjo pra ishte logjika që ju nuk doni që të shkojnë njerëzit në kort. Të gdijet e të ngryset për fëmin e ti dhe ju shikoni vetëm qendra e vetëm qendra e Tiranës, aty bëj politika. Ja po shoh Lungomaren, po shoh Lungomaren. Po shembulli më i keq që keni në parti, shembulli më të keq të një menaxhimi dhe një keq menaxhues ju e keni kryetar partie sot. Shembulli më të keq. Ata do të kryejnë ministri nesër. Po ky do jetë disfata më e madhe dhe do jetë gabimi më i madh nëse shqiptarët do të votojnë për kryeministër të ardhshëm Lulzim Bashën, atëherë e pan Tiranën. Jo, po, e pan Tiranën për 4 vite. Do votojnë që të desin vetë. Një der gjumi që nuk ishte njerëz që ta çonte nga gjumi. Për 4 vite. Pra, nëse ai është shembulli që ju do të vinë në qeveri me Lulzim Bashën, kjo ky do të jetë gabim më i madh. Zoti Bullazi, Zoti Bullazi, Zoti Bullazi, kam një pyetje për ju. Kam një pyetje për ju. E kuptoni që nuk ka shqiptar. Zoti Bullazi, Zoti Bullazi, e kam paqë qytetarët 4 vite. E kuptoni që nuk ka shqiptar. E kam paqë qytetarët. Po e propaganda juaj. Për fëmijët. Propaganda juaj për 4. Për 4 vite. Nuk ka as para të kanë vite të Lulzim Bashën, për 8 vite të qeverisë së Sali Berishës. Profesori që kthyet e zhvlerësua fare atë shkëmbimin e kthyet në 2000 lek, 2000 lek të reja. Stop. Fix fare dhe gjithë mediat u anëzorën. Zoti Zoti Pullazi. Kjo është ajo falta që mundojnë të thiedhin. Qoftë qytetarët do të ngelin në baltën tuaj, atëherë do është puna e qytetarëve. Nuk do të ndihmojnë më. Po pra po, po shkonin. Nuk do të ndihmojnë më. Kush nuk do të ndihmojnë më? Parat e kanabisit për blerë votat e shqiptarëve. Po ç'a lidhë kanë parat e kanabisit? Ne po flasim për qeverisë tim. Ti vazhdo ke kanabisi. Po pra kanabisi 323 hektar. Po Lulzim Basha ka parë që një program ekonomik hektar të evidentuar në 2013-ën. 7.5% të zësuara. Po do t'i japi dinjitet. Do janë parat. Do të me 2000 lekë. Do bëj janë parat pra. Po ja pra ti shohin qytetarët, ja ku i kanë. I kanë me shifra, ja ku janë. Nuk do t'i veshësh ti me shqiptarit, 323 hektar. Njerëz të inkriminuar. Qofse 323 hektar të 2013-s. Ja më ta bëri profesorin llogaritjen. Po jo më bëj. Ta bëri profesorin si dhe përgjigje. Rregull 3 ishte. Kjo do të ndiqë shqiptarët. Klas jo ato pare bëjnë, klas pare. Keqardhjen thonë se ju janë që nuk është sinqert. Jo, shqiptarët do të ketë dinjitet një lloj si qytetarët e tjerë europian. Po nuk është sinqert. Nuk do të blesh motive 2000 lekë të kanabisit. Po ju do nuk do të veshësh më ta përfaqësojnë kriminal në parlament. Derin jo, nuk ka kampanjë mbaruar. Kuptoni sa më shpejt. E ta mirë po mirë, pas ka gabu qeveria Rama. Jo çka ka gabuar morët juve. Qeveria Rama ka gabuar për kombin çka gabimi. Çfarë sugjerimesh bët juve? Që Rama tregulloi ekonominë sipas jush. Më e madhe pas Enverogjës. Po ju merrni vetëm një ditë histori baltë. Zoti Bullazi, Zoti Bullazi. Alternativën, po jemi në ju. Pas Enverogjës. Jepini ju një alternativë. Alternativën ta kanë Lulzim Basha, ato 1 miliard që keni vjedhur vit për vit, do vjen për shqiptarët. Do të jeni sot ju alternativë shqiptarë. Ai biznesi jo do paguaj 9%, ai sa Maqedonia nuk do paguaj 15%. Zoti Bullazi, kam një pyetje, kam një pyetje. Nuk keni alternativë. Zoti Bullazi, bëni vetëm populizëm. Zoti Bullazi, Zoti Bullazi. Po vetëm populizëm. Zoti ai oligark, ai miliarder. Pa paguar. Po flasim vetëm populizëm. 400 milionë euro në vit.
gropa juaj nga paratet opalave dhe tatimeve. Po, asi gjë tjetër nuk po bën. Populizëm nuk është populizëm, kjo është realitet. Po, të mbrojnë Lulzim Bashën sot, në 2016. Nuk ka ardhur Lulzim Basha për të mbrojtur. Në 2017, 4 vjet të tjera, e mbrojmë apo nuk e mbrojmë, është çështje tjetër. Le ta tregoj. E mori Lulzim Basha. Po kur e mori Edi Rama qeverisë, mos e mori Lulzim Basha. I shkolluar në Olla, cilën dibër. Në dibër e mbjell me kanabis me 2000 lekë votën. Zoti Pullazi, ju vet nga 20 ministra. Dibra ishte turpi. Kë vlesoni më shumë? Un dhe pse? Ato që anëtemon më shumë Partia Demokratike se Mitaj. Pse? Po sepse po se ka thënë ato tabelat. Jo. Un pa të rregullën e treshit nuk ka gjetur tabelat janë të aksesueshme, janë materiale të aksesueshme. Pa të rregullën e treshit nuk ta thënë. Janë materiale të aksesueshme. Por duke parë dhe duke qenë një mosh dhe të gjitha ato arritje që kanë në fushën e rrugës. Si e ka mosha Florian? Po më ka lidhë edhe mosha sepse kanë ndonjëherë dhe edhe më të mëdhenj në mosh, por që nuk i kanë rezultatet dhe nuk kanë atë pjekurinë që duhet të ketë për moshën që ka. Por megjithatë, megjithatë, unë gjykimin tim duket që është përballë me shumë sfida të mëdha gjatë këtyre 3 viteve, dhe absolutisht i ka qëndruar fort. Pra, nëse do të flas për numra, për dytin mund të them edhe për ministrin e bujqësisë që ka një arritje. Kalove nga LSI-ja tani. Po, mbarove me PS, kalove te LSI-ja. Është person. Kalo ke financat e ekonomisë, ato i han njerëzit. Nga fusha akademike dhe i përket fushës bujqësisë, është profesor i nderuar. Ka prishur thyrin e qeverisë. Dhe besoj që ka dhënë diçka për pjesën e bujqësisë, por megjithatë jam shumë dakord me atë që nuk pse po përmbytet Shqipëria prapë. Nuk mbarojnë ndonjëherë fondet dhe unë do të isha shumë dakord me profesorin që të ketë më shumë investime në bujqësi, sepse Shqipëria është një vend bujqësor dhe kjo është gjykimi personal. Artikullimi i parë në 92 dhe eksperjenca ime investonin në bujqësi. Unë formimin e kam ekonomi agrare. Po unë në bujqësi keni investuar në kanabis. Dhe kam punuar vetë dhe në bujqësi dhe di të them këtë pjesën tjetër që në gjykimin tim nuk mjaftojnë asnjëherë investimet. Kanabisi bujqësi është edhe më të mëdha akoma, nëse do të ketë një orientim edhe më të madh sa bëj për këtë agroturizmit e gjitha këto historitë që lidhen me bujqësinë, sepse për vetë kushtet që kemi në Shqipëri sot, besoj që Shqipëria do të përgjigjet më mirë dhe në tregun ndërkombëtar dhe duke pasi prodhim vendas më të mirë po të gjitha këto. Po flisni. Po kjo është gjykimim tani, po them sot për kooperativa bujqësore. Po, besoj që fermerët sot po marrin më shumë shërbime. Po marrin më shumë shërbime. Po pse ti nuk je dakord sot që në Shqipëri duhet grupohen absolutisht duhet grupohen. Ja, por jo për ato kooperativat e famshme. Po flasim për kooperativat të kohës së verë tani. Ti je shumë mirë. Grupohen vetë për të blerë mjetet e prodhimit, për të blerë më tepër. Nëse ke fusha bujqësisë, atëherë hajde diskutojmë gjithë ditën, por po dy të them këtë që nëse sot ka nevojë. Ti mund të jesh agronom, jam ekonomist, kjo s'ka lidhje. Jo, nuk jam agronom, jam ekonomia agrare. Jo, ka drejt që por nëse sot ka nevojë Shqipëria që grupohen ato tokat e coptuara me 7500 njëshin, qofse sot është dita. Po kur thoshte Sali Berisha të bëjmë rrugë që ai fshatari ta sjellë qumshin pa u prishur në qytet, thoshte rrug, pse vetëm rrugë. Po rrugët e lëmë të kalojmë në ndërprerje publicitare. Prandaj janë gjithë ato investime. Faleminderit, kthehemi në studio. Nga momenti në moment presim deputetin e Partisë Socialiste zotin Ermir Gushadi, i cili është në momentet e fundit të votimit, me sa më informojnë nga parlamenti. Po, zotë Pullazi, është dojmë atyre ku e lamë. Kam, do dhëmë për ministrat e tjerë? Ne lamë tek pjesa e bujqësisë, që po diskutonim për pjesën e bujqësisë, dhe ajo besoj që unë kam dhe të dhëna, për shumë nga fondi shqiptar i zhvillimit, përsa i përket infrastrukturës që po mundësohet kriohet në përfshatra, dhe besoj që qeveria duhet pa tjetër që ta shtoj sa më shumë investimin e saj, gjitha energjitë e saj të çojë përsa i përket pjesë bujqësisë. Kjo është gjykimi im personal. Ndërsa për ministra të tjerë mund të vinë me rallë, por tani nuk mund t'i futem me emra sepse ndoshta mund të krijojmë një lloj xhelozie, por në gjykimin tim. Thuaj, nuk thot njëri gjë, jo, po thuaj. Ti bëj pyetje për kryeministrin, gjykimin tim personal. Absolutisht kryeministri është, ky është mendimi im, do të ma merrni kështu pastaj, por unë besoj një... Mos e thuj si ai që tha më i miri që nga Ismail Qemali, ja, të lutem. Jo, nuk po them që është. Jo, shikoj, ka drejt, ha buk në turkut, bën duan në turkut. Bën duan në turkut. Kam punuar që sjell këtë program qeverisës dhe këtë kryeministër. Atëherë unë do të them që do të jenë dhe qytetarë që do të gjykojnë, por në gjykimin tim
duket që ka një ndryshim shumë të madh nga ajo, dhe kjo është më së evidente, nga ndryshimi 2013-s me vendosjen e ligjmërisë, me vendosjen e standardizimit, me vendosjen në halka dhe vendosjen shina, si thua, të qeverisë, besoj që është bërë një punë jashtëzakonisht e madhe, sepse shkollajt flasin sot, nëse nuk e i përfshirë vet, për shembull në punë të qeverisë, shkollajt flasin nga jashtë tanat e mosh çfarë do lloj situate, është shumë e kollajt, por është shumë e vështirë kur je nga brenda dhe të kuptosh se sa energji dhe sa punë do që të realizohen edhe ato programe dhe ato objektiva që u vendosen në 2013. Ky është justifikim? Jo, nuk është absolutisht asnjë gjë i takon në kabinetin e Saliut. Një objektiv që ka realizuar, një premtim që u premtua shqiptarëve, një premtim që taksa. Zoti Pollazi, kjo logjikë u premtua qytetarëve shqiptarë dhe ato që qytetarët kërkonin, kërkonin me ngul ishte që ne ishte që Partia Socialiste të sillte ligjmërinë dhe kjo është pjesa më e rëndësishme, ligjmërinë në të gjitha institucionet e shërbimit shqiptar. Ligjmërinë në administratë. Këtë t'jeni sigurt. Janë ato Bashkimit Evropian sot që po bëjnë gati. Ata për herë të parë të detyruan të bëshin ligj për dekriminalizimin e politikës komplet, komplet ato që janë diskutuar gjatë tyre 3 viteve po vjen në jetë dhe besoj që shumë shpejt nuk do të jetë dita që do të hapen ato negociatat që ne po i presim që po pra. Po kjo është historia, tani po qëse do hedhim balt dhe do shkojmë gjithmonë të shajm shtetin shqiptar, edhe kur dalim, sado që të vinë një uaj. Do të zbatojmë ligjin vetëm me të varfrit. Po jo, absolutisht nuk është e vërtet kjo, nuk është e vërtet. Duke zbatuar ligjin përfiton dhe i varfri, përfiton dhe i pasuri, sepse vjen të barabartë më parë. Zoti Pullazi, ju mund të thoni Zoti Pullazi, kryebashkiaku me 5 emra të ardhur materialin nga drejtën e Zotit Tanat dhe Interpolit dhe thoni, por unë kam drejtën time personale që të them dhe të bëj dhe të them atë që mendoj. Kjo është ajo që mendoj, kjo nuk është nuk ka të bëj fare. Kjo nuk ka të bëj fare, jam as deputet në grup në Itali, drejton bashkin, ky është ligji. Vetëm këtë që sot kemi ligjmëri dhe sot kemi barazi përpara ligjit më mirë se sa në 2013. Kjo është më evidente. Zoti Pullazi, janë disa shifra të tjera. Ato janë fakte. Zoti Pullazi. Absolutisht do të reformojmë atë drejtësi se ti e di shumë mirë atë drejtësi. Po ti e paske. Barazim para ligjit? Atë pse po e reformon? Jo, policia po e çon përpara ligjit ndërsa ajo gjykatësi dhe gjykatësia po bën atë pazarin e rrallës. Po megjithatë do të vi shumë shpejt fundi dhe kësaj historie, besoj që Zoti Pullazi. Ja kalojm te disa shifra të tjera. Ja disa shifra që janë kundër qeverisë. Do të thonë qeverisjes. Qeverisja ne filloi që në fillim emisionin me kundër qeverisë. Normal. Do tani çet biçeta me lule smerja do të Pullaz. Normal, gjëra të forta. Që fillimi që në sert i parë ishte 14.3% e popullsisë në total të gjithë popullsisë së Shqipërisë është në nivelin minimal të varfërisë. Kjo është një shifër shumë e rëndë. Papunësia 17.3% është e papunë në Shqipëri në vitin 2015 dhe 17.5 në vitin 2014. Do të thonë ju keni punësuar për një vit, keni rritur 0.2%. S'kan punësuar asgjë, Morti, thjesht mund të kenë legalizuar. Dhe më rënda të rëndave, Zoti Pullazi, është largimi dhe emigracioni në një list të bërë nga CIA Factbook, që unë kam për shumë për zemë dhe i besoj shumë shifrave të tyre. Shqipëria është në vendin e 184 në botë për emigracion dhe i bie si pas logaritë 3.3 banor në 1.000 banor largohen regullisht në Shqipëria. Dhe dhe kjo e mora gji, kjo i bie dhe që ajo dhe të mbaroj vendin me këtë njësë. Dhe ironia është, Zoti Pullazi, që pas në esh ishin vendet të tila direkt. Maroku, Timori Lindor, Sudani, Jamaika, Kongo, Somalia, etje etje. Serbia ishe në vëndë 95, Macedonia në vëndë 129, Bosnia në vëndë 126, ne në vëndë 184. Një loj me Afrika. Lande, pyetja se këtil, në rrasë se tje ka kaqë mirë, pëse ikin? Se duan të jetën kesh. Për një jetë në parajsë. Unë besoj që... Parajsë Ruadharama. Pati një fluks, që jemi djeni që gjithë, pati një fluks, por shifrat tani janë jo vetëm në rënje, qofse flasim për atë periudhën e parë dhe nuk e di mënyrën se si... Se u bindën që nuk i paranojnë. Por ditë them këtë që ka një rënje dhe kjo vjen edhe nga qeverit e shtetet përëndimore. Një loj me siri në luft.
ku janë një lloj mesimi. Një lloj ka qenë deri vjet. Por absolutisht ka rënë pra shifrat. I kthyen mbrapsht. Po e shikoni pra shifrat. Po vetë që thyep njerëz azila ta duan ditin. Ndoshta nuk janë kthyer, por shifra është në rënje. Tani në rënje. Me ziprisin notarin amerikane Florian. Florian, mos dëgjove gjë që un thashën shifrin. 150 mijë duan ditin në Gjermani më të në Amerikë. Opinion poll 82% të shqiptarëve duan të ikin nga. Ku ishte kjo? Opinion poll. Nga këto, do të 82% e shqiptarëve duan të ikin. Mund të jetë një dhënë, po. Nuk po themi këtu... Do rinë ata të kanabisit, vetëm dhe qeveria këtu. Edhe ata që marrin tendera, edhe kontencione. Besoj që do rinë, se te ti tu do rishë. Jo, unë këtu kam qënë tërkondë, me të unë këthejmë fakultetet dhe jam rejtë. Kam profesion. Kam profesion. Kam profesion. Kam profesion. Kam profesion. Kam qënë njështë dhe kam ardhë. Por, ditë them të pjesën tjetë që... që nuk po them gjatë gjithë debatit mos ndiqju gjë që thashë që këtu është fushë me lule dhe po jetojmë një botë absolutisht ja. Unë po të them që ka vështirësi. Kjo është Shqipëria dhe këtu jetojmë gjithë. Unë po flas si qytetar, nuk po flas si pjesë. Shiko realitetin e njerëzve. Ata që ta landi që s'kan buk të anë. Po, pra, sepse ju jeni në politikë bërë dhe ju duhet meni nisma, pra, në qofë se ju vinde ka shumë keqë, meni nisma për qytetarë, po jo nisma për të arën pushtet, për nisma për të bashkëpunu, në qofë se vika ka shumë keqë, për të varfit e për gjithë qytetarë dhe Shqipërisë, në qofë se ju keni këtë problem, atërën do të lullesha si qytetarë, si deputete e parlamentit, sepse nuk është dhënë, por alternativa nuk keni dhënë dërë tani, po jo të bëni luftë politike dhe demagogji. Se si ti ndihmosh për të paguar energjinë të varfrit. Bëni... Po pra, po dhe ajo e dhe një... Okej, okej, dhe ajo e dhe një varfrit në kakë, të paguar energjinë. Zënja Lina, pyetje për ju. Tani, këta e bëm, do dhe në gjithë salat e bëm këta. Ulo dhe ti dhe zgjete në gjithë mirë, gjithë atë insert. Po tani, se du të besojmë juve që të zënsoni këta, kjo është pyetje, kjo është merenda koma. Shiko, Partia Demokratike ka paraqitu një program ekonomik. Po pse duhet të besojmë, po mirë? Pse duhet të besojmë se për platforma si mi kejtë? Partia Demokratike sepse është ndryshe. Lulzim Basha është ndryshe. Është një lider tjetër me një vizion tjetër, s'ka lidhje, la ato që do të lajmë. Më kujtohet ajo poezia. Më kujtohet ajo poezia. Na puti në NATO. Kur ishte ministër shiti. Solli në vizion e lirë të qytetarëve. Ka një program ekonomik. Nuk kishin ndonjë ndryshe, ndonjë ndryshe skicë si. Lulzim Basha ka thënë vet, vitin e parë kryeminist në qoftë nuk beson, largohet dhe ikon. Kryetar bashkia. Edi shumë mirë që nëse do të bëj si Rama, do të përfundojmë këtë. Shkëlqim më i madh ishte kjo. Po pra, bëjmë një test të javën lul. Ka një program ekonomik tek të cilin shqiptarët besojnë, natyrisht është shumë e vështirë kur këta e vran shpresën, e vdiqën para sa. Tani zgjedhjet 2015-ën lokale i humbët. Këto këto do të humbin gjithë ata. Po çfarë pati zgjedhjet 2015? Ta kurumbisin ju pati zgjedhjet. Jo absolutisht jo. Po në Dibër zgjedhje me kanabis. Zgjedhje me kanabis? Po ku kishte zgjedhje në Dibër? Po në Kolonjë do. Në Kolonjë si para shikoni. Nëse do vazhdoj prap 2000 lekësha stopi edhe fiks fare të vazhdojmë prap të denoncojmë. Po ju çfarë bëni tani? Po e bëjnë gazetarët opozitën. Me Ramën kryeministën nuk ka zgjedhje. Zgjedhje të lira, natyrisht të ndershme. Se unë bisni ju nuk e zhjithë? Jo, absolutisht jo, sepse është bënë vota 2.000 lek, 3.000 lek, 1.000 lek, ndoshta dovej kolonja, nuk e din varet nga niveli. Pra, kuptojnë që këta po blejnë dignitetin e shqiptarve me para? Landi, ka një gjë, që në rrasë se ka një paknajsi totale, aty nuk ka të bëjmë as leku i drogës, as leku i shejtanit dofët, po akoma... Ato doja presim dhe leku në drogës. Nuk është bince. Nuk është bince. Atere, kush është zgjidhja, profesor? Ata pëtë shqiptarët jam. Jo, unë pjesë ju si njëri... Zgjidhja është Partia Demokratike, bashkë me fosat e tjera kundër krimit. Për mua, ato gjera që do jetë në një loj zgjidhje, ato gjera nuk i do asë njëra nga dy palët. Për sëmbull, votimi elektronik duhet ishte që dilin fare nga... Ne duham, e keni kërkuaj, profesor. Po, pësë su bët, ere do thët gjatë kohës së kaluar. Do thët votimi elektronik një, votimi edhe i emigracionit, i cili nuk shqitet për një thesme. Me mjell. Do të dyja. Po, emigracioni ka një probleme, profesor. Jashtë janë më shumë se sa... Ka më shumë shqiptarja se sa brënda. Tani, ne që jetojmë këtu, da të dikojnë ata për votën e tyre? Shqiptarja vetëm jeton me lekët e tyre. Duhet a dini këtë gjë. Po jeton me lekët e tyre, por ne jetojmë këtu, profesor. Nuk mund të votoj... Landi, i vetë me vënd që punon, të vetë me shqiptarë që punojnë për moj, janë ata hiqë, arsimtarë dhe policë dhe mjekët që mund të jenë këtu ose neve, që kemi qenë në administratë, po, në rrasë sa ju tjetër, do të thëtë, a ju ka të drejtën morale në këtë gjë, parë punës të e lidhë me kombin, edhe e dyta, a ju ka qenë që e kam bajtë këtë kombë,
do të thotë ka mbajtur një kohë të gjatë, migracioni ka luajt një rol që Sidnjet mos të zhytej, do të thotë tamam në ato vitet e këqia në vitet 90 ajo që ka mbajtur Sidnjet ka qenë migracioni. Sot më sa duket do të thotë zëvendësuar nga droga, nuk e di, po gjithnjë ne shpikim në një gjë. Për mua këto dy element janë ato që mund të hynin në punë. Unë kam lexuar një herë një artikull amerikan që ajo thotë këtë gjë, që një vend të ketë demokraci duhet të ketë ekonomi të zhvilluar, po nuk pat ekonomi, nuk ka demokraci. Mirë po ti hynë në një spirale viciose në këtë mes. Do thëtë ti ke një ekonomi të keqe, zhjil politikan të keqe, që të bëjë një ekonomi akoma më të keqe, dhe që si rezultat ti zhjil politikan akoma më të këqi. Më hamëndje që do thëtë unë nuk përshikoj asë në një ngritje për 25 vjetët, nuk jam i bindur ky është me të vërtet tuneli i gjatë i tranzicionit, apo ky është labirinti i tranzicionit në cilin neve rrotullohemi, dalim aty ku jemi. Nga ana psikologjike do thë që shqiptarët janë shumë më dobës sa kanë qenë në vitet 92 ose në ato që kishte një lloj entuziazmi. Mund të jetë nga ana ekonomike janë më mirë, padyshim, se në ato vitet e fillimit, pa ma idealizmi ka marrë fund në këtë vend. Ato dy mënyrat t'i o thash, që mendoj, njëherë elektronike që t'higjet ajo blerja komisionerve dhe këto tjera, të pak të ndodhët në një element. Jo, që dorë për dojë, u kësë. Jo, nuk ka i që dorë për dojë, të jesë në të gjë. Jo, absolutisht, nuk e pranoj për thëja. E di, si e shkuna mua më duke si e reforma për në drejtësi që ishte. Absolutisht, në e kemi vënë kush. Asnjëra palë nuk e donë, po që dy palët do për donë, në thëshë nuk jam unë e që se do për të tjetër që nuk e do. Dhe votimin elektronik edhe numërimin elektronik. Mi që të të profesor, po në këtë argument, ka një, po themi, zgjidhja finale janë zgjedhjet? Nuk ka, do për berasët i mua më thua këtë gjë. A do makarona, apo makarona, unë për makarona do mëra. Tani, nuk e ndërrojmë do të popullin, si që thoshe, brejt profesor. Jo, nuk e kam bërë në mund që ndërrojt popullë, po kam bërë në mund që ndërrojt gushinjeri. Po, tani gushinjerin, personeli e zgjedh gushinjerin. E po ja, ky është viciositeti. Për mua do thotë që një do dalin nga kjo gjë, po të ishte ajo rritje ekonomike që filloj, deri në vitet 97-98. 2000? Ishte një, jo, 97-98. Deri në 97-ën ka qenë, rritja ka qenë reale, 11%, kemi qenë vëndi parë. Ndikonin piramidat? Piramidat ndikuan negativisht, ka që cuan në minus këtë gjë. Do thotë ajo ishte vetëm një mjet ideologik që të meri votat. Për mua, piramidat kanë lujt jasë zakonisht keqë të dy palët, ti e di që i vetëmi në Sibni që jam ngritë në medje, kunder piramida kam qenë unë dhe i kam thënë që në fillim i kam bërë letër Berisës atëherë, i kam thënë këtë gjë mundohet hysh në histori nga dera, jo nga dritarja, në janar të të shëmbën. Këtë gjë e kam thënë në qërësor. Për fatë keqë, u shëmbën dhe aju ka qenë gabimi më fatal. Që dy palët, do thëtë për doja ka bërë gabim, kurse përse ka bërë fajtë që e këtheu në revolucion dhe në luftë në te. Profesor, dhe një tjetër, tani ne analizojmë 3 vjetë të qeverisjes me idenë, jo thjesht në interesonë shumë që që ndodhë i dherë tani, po me idenë që që mund të ndodhë një gjë e mirë ose një reze, drite, për atë që ne mendojmë që mund tjetë? Shiko, do thëtë që të mendojse që do bëjë një këthesë kjo pësëja, do të bëjt 360 gradë, me fjallë do të dhali po të ku ishtë. Nuk ka mundësi më, kjo rrugë që ka marë, në këtë mënyrë dohesë, do të jenë vetëm disa gjustime. Më hamëndë që kam bletë diska në i lekë që të japë i diku në i rrugë, në i katundës, në i gjithë tjetër, në fazën elektorale, për dojë do të jetë më keqë, nuk do të jetë mirë nga anë ekonomikës, do të jetë ajo, po unë nuk shikoj mundësin që të bëhet në ndryshim rinësor. Ajo që mungon në Shqipëria dhe i ka munguar e PS-s, e PD-s, ka qenë vizion ekonomike. Do thëtë është jam komplet dakord me Zotin Pullazi, kur thëtë të gjë, bujësia ishte ajo që do të nëzirëte të vënd. Ula me ndërtimin, i cili e spekulativ, që sjell mafjen, që sjell të gjëra, më në fund, arriti që të marrë fund. E Italia ka lojë këtë gjë, filloj 25-ën, po në 50-ën e mbaroj këtë. Bujësia është e që ta e bërna vitit të gjithën. Në bujësi ka komizmi, është i këtilë, mbajmon një herë që kam qenë në një emision me ministrën e bujësis,
sa investohet në bujësi, kanë thënë, nga ana e shtetit, 30 milion dolar. Do thëtë e kupton që a shifre që sërake që është. Kur, për sëmbëlli, që kam lezuar një artikull të Oxfamit, që ka qenë mërë të portokallet që bëhen në Shqipni. Do thëtë bëhen në Shqipni, bëhen në Greqi. Në dy vëndet, një kile portokallet bëhen 100 lek, të zëmë. Atëhere, ajo greku mërë 20 lek, i mërë me njëherë nga ana e bëjës, edhe i delë spenzimi për një kile portokallet të 10. Ajo e setë me 90, ka 10 lek fitim, po të asisi shqiptari me 90, ka 10 lek humbje, e nuk e bëndat. Ne e mbujësin i me sjellë mënyrë më barbare të mundshme, do të duke i kalbër patatet, duke i kalbër mollët, e që të gjithë dhe këto, pse ka që kemi një shtet idiot, do të thëja, jo të ashtë një vete, po gjatë tërë kohës, shtet idiot kemi pas në lidhë dhe mbujësin. Nuk ka qenë në gjendje të bënde, ke një gjithë këtilë, përse më do thëtë ti ke doganët e hapuna, mund të hyjë kudo, po unë lezoj atërë do thëtë që ishe Shqipnia mund të eksporton të lullës 30 bëhe. Pa ama 350 kile, 351 kile, nuk i lejohësit. Të tërë mekanizmat i kishe që do thëtë 20 tonë patate mund të importohen, 21 jo, po këtu luen që të gjithë dhe këto. Këtu ka interesën do thëtë ne kemi një administratë, duke filluar që nga më e larta, që nga njësja dhe dheri ke fundit komplet korruptuar. Për 20.000 euro ka borë që seci... Profesor, po pjesa e politikës jashme, si e shikoni në këto tre vjetë? Si, ju keni qënë diplomati, keni shërbyrë këti shteti? Politika jashme, Siberia do thëtë ka dy gjera që mburët. Mburët ma të fetaren, me tolerancën fetaren, mburët dhe me këtë gjë që në Balkanë, nuk bënë gjeroldi. Në thëmë të vërtetën, Shqiptarët nuk kanë atë nacionalizmin si më da kënë Grekët, ose si më da kënë Serbët. Macedonës e Malazezët? Macedonës, Malazezët, jo aqë. Po, këta të tre kanë të përtoftuar. Në gradë në duhur, dhe Bulgarët. Shqiptia do thëtë, si kur të hynte në lojë dhe jo, do shkaktonë të mjaftë dëmë nga që ka kudo ata njerësit e vetë. Ka qenë një politike moderuar, po mua më duket më tepër se sa duhet e moderuar. Lezoja një artikull dhe ndoshta drejtë di mund tjetë e vërtet që thështë që ndeshën me Serbin ne humbë me dashi. Atëherë do thë duke qujtë politike, mund tjetë e komisëm kjo, po mua më duke se... Ndeshën me Serbin këtu? Apo ta? Këtu. E këtu, që humbë në 2-0. Që s'kishtë e tifos? Jo, jo, kishtë e tifos nga administratat. Mua më duke se do thët është me moderuar në i gjithë të këtil, do thët që përfundon në dreka e darka, që këndojnë e që pinë rama me të vucisin e me këta tjerë, që duke të etnografi një pak. Lindje e dashurisë së re, Serbi-Shqipri. Do thët nuk është politikë negative, nuk është pika e dobet, mund të jetë pika e fortë si njësë, nuk ka sjellë, edhe kjo ka qenë një nga gjërat që pëlqehet nga të huaj tek neve që ne nuk sjellim gjëroldi në Balkan që është fuqia barutit. Po, si ka funksionuar ministri jashtëm dhe vetë kryeministri në raport me si janë sjellë në raport me të huajt, me BN, se jo vetë me fqinjët. Tu ka një gjithë dhe këtjel kushtot që të vetë, duhet së kur kjo së lëgarf të vej, aty para pëdofët, a ju shikon që ka mbës vetë e zvetë, nuk i shikojnë në i profesionalisën të matë. Lideri Europian më me papeshe këshin cilësua rama. Edhe në ato batutat një qikë, do thë pak si, jo të e për të goditë në, duke u munduar të heqja të zjuarin e tavolinës, po me gjithë dhe normale, nuk ka në egjë. Ju e preket vetë, unë do të reformuloj, pyetën profesor, kryeministri Rama është e tretë sot që do të shkonë në Beograd dhe takon kryeministrin Vucic. E vetë me gjithë, politikës e është me kjo. Kër kanë qenë herë në kaluar, se isha, ande, jo, kanë bërë këtë gjë, kanë dhe dheri në 4 natës, ma dofteu një nga ta sërbët, kanë duke pyrë e duke kënduar. Jo, si të vërtetojmë të, duke kënduar. Ma fa një sërpë, që kiste vetë. Kjo është këshu, që e në thashe theme balkanike këto profesor. Më mund të them që një person që ka qënë atje, ka kënduar dhe ka pyrë dheri në 4 natës. Ka kënduar ministë i jashtëm i Serbisë. Serbisë, jo, jo. Dacë. Kështë këndu ditë njëri dhe ishte penalizu direkte. Tani, dohën, ju thoni që kryeministri Edi Rama me kryeministrin e Serbisë kanë qënë
Janë përdar... që dy njerë voleybolist edhe basketbolist, që dy të gjatë. Vetëm ja që deklaroi Rama ka qenë. Po çfarë kënge ka kënduar atëherë se po e vazhdojmë. Çfarë kënge ka kënduar? Po ndonjëse rusa. Ajo, çka, lani. Ti thoshe, ti thoshe tamam, ti thoshe edhe ca gjëra. Të do fëj një gjë, kur jam qenë një herë në Sarajevo me këta të BE-s, edhe erdhi kryetari i bashkisë e filloi të këndonte, mirë po kaq më habiti se këndonte shumë bukur, kanë këngë të bukura ata bosnjakët, e po shikoja kështu me tepër vëmendje, edhe atë i ran sy të se jo, po ti po mëse me kaq kujdes, shqiptar, jo than, filloi të ndoj shqip. E bukur, shumë e bukur. Po, zonjë, për ju mirë pjesën e ekonomisë, më thënë, edhe ju jeni në fushën tuaj aty, pjesa tjetër që të shqetson më shumë, po themi atë raportin midis parlamentit dhe qeverisë, ju keni një aktivitet në komisione, ju keni një aktivitet edhe në seancë, dhe gjitha këto janë lidhë dhe me qeverisjen. Si funksionojnë këto? Të kam përshypi në komisione ju jeni më komod, nësa aty në seancë, më hadi akoma janë duke votuar tani dhe pjesa ju e është bosh, pjesa e PS-së është plot, dhe unë pres deputetin PS-së i cili më shkuar në moment do vi këtu. Pjesa e komisioneve kam përshypi e funksionon shumë herë më mirë se sa pjesa e seancës. Jo, edhe pjesa e seancës funksionon, por kur dëgjon tërë ditën që ke një kryeministër gastar, që i detyrohet... Po sot se kishit kryeministrin, ozvejnë. I drejtohet... Po sot se kishit sot fare. Po plasim për sot. Po mirë pa tani, se edhe juve... I drejtohet një zonjë të ndërua... Ju nuk keni engje, jo? Një zonjë të ndërua shkencëtare të partisë të ti deri dje, por atë ka, duke shar dhe ofenduar. Një kryeministrë që bën rolin e krye diplomatit gastor për sërin bot, duke këndu në për kabaret e Serbisë, ku di unë se çfarë. Apo një kryeministër në klub. Jo, nuk doli nga unë kjo që ka kënduar. Apo një kryeministër i cili edhe në takimet me shqiptarët sepse nuk ka çfarë t'u thot, nuk u thot dot që ka mbajtur asnjë premtim nga ato të tre viteve më parë. Profesor, kishin kënduar serbët, ë? Po. Jo, Rama çfarë dëgjonte? Po mbante ISO. Ata dëgjonin Rama. Po mbante ISO, po i bënte çfarë. Sa gonis këndon pas Z, ju e keni parë ato ofendimet që bën, i bën pas Z. Po, mund të vazhdojmë. Pra, në një situatë të tillë, domethënë dhe parlamenti merr rolin e një mjedisi ku thjesht qeshet apo ku diun se çfarë, kur kryeministri nuk e merr seriozisht. Kryeministri del në foltore, jo për të mbrojtur apo për të thënë çfarë ka bërë dhe nuk ka bërë. Ju keni bërë një replik për të kërkuar ndoshta dhe ju keni bërë një replik me kryeministrin? Në fakt nuk ja vlen të argjosh kohën, domethënë për replika nuk më është drejtuar ndonjë personalisht sot ta merrte përgjigjen. E merituar, jemi të dy, ai në Vlorë, unë nga Vlora, domethënë pa krenë si ka kjo. Por erën e kaluar kur u drejtua me tërmend një zonjë të nderuar të PS-s që është dhe shkencëtare. Ti thotë ti nuk kupton dot, pra një shkencëtare e fizikës bërthamore nuk kupton ka dot, atëherë që nga ky tjetri që s'është në rregull, pastaj që flet për të mos kuptuar era e parë që ka bërë. Po që se më do mendoje politikanë se duhet të ishin sipni vetëm që mund të gjej tamam me zonjën Hafiz. Pa, ideja është e tillë që ke një kryeministër gastor i cili merr foltoren s'lë njëri pa ofenduar. Nuk më kujtohet mua që në kohë kur ky ka mbaruar shkollën ka qenë dhe institut, nuk ka qenë as universitet. Piktura s'ka rëndësi, pra del dhe u mban moral, u bën moral si më i zgjuari botës Einsteini ky, i cili nuk e di të më thosë çfarë. Ky më i zgjuari botës Einsteini është kryeministë zonë. Erën e fundit është kryeministi imi, juaj, kështu që me paratë e krimit dhe të drogës patjetër. Tani me paratë ai mori 1 milion vota, ju çon shtëpiu. Ju thoni që kur personi të një poeti libanez në fakt që jeton në New York, kur ti arrin, do me thënë, të nëmblesosh të tjerët, pra ti shasht, ti ofendosh të nëmblesosh, të regon që ti vetë nuk e vlerë, kjo është e gjitha. Pra nuk këthejt foltoria e parlamentit në një, kujduon, në një show ku vetëm qeshin edhe duartrokisin, landi të them vetëm diçka, më kujtohet njerë kur Erion Velia i delë në foltore dhe thotë, ju morë disa djem për përmbytjet, që plitë që nuk e thoshtin qënë, pra ishin nga Veriu, që, dhe disa deputet veriore duar të rokisin marti, dhe ju drejtoj dhe i them, e, ka dhe për juve, se ju një nga veriu. Pra, e kuptoni të besën kush ka të ndisur ajo sa? Jo thjesht kriminel, po edhe me analfabet, do me thonë. Po ja, ju të opozitë, për qa u kemi aty, zojnë të një? Jo, ne të opozitës... Qa bënë ju, gjumë flini? O shturp të qeshës dhe të argjosh kohën, do me thonë, me një kryeministër gastor. Po thatë që në pranverë do bënit protestat më dha, hiq, iku pranvera, vera, thatë në vjesht do bënit protestat më dha, hiq, po ju po flini gjumë, zoj. Shiko, Ramës e a merë pushtetin kur dua, shoko. Sdo një vetjive. Po jo, ideja nuk është e tjilë. Lullëcim Basha për para disa ditë shë.
Të tente fillov lufta e vërtetë opozitare. Pra, bete jam parlament për t'i treguar, po nuk pam gjëm treguar që shqiptarët nuk po i qeverisë, po një kryeminisë. Mos e kanë lënë që për tenten tjetër. Po i qeverisin aksionerët e drogës. Po i qeverisin kolumbianët, shqiptarët Tolza. Me gjithë respektin. Pra ata që i duen këto para për bler dinjitetin e tyre. Edhe duke kjo historia tani që po ripërsërisë Rama i krimit, Rama kësaj, nuk është Rama i krimit. Jo, është Rama Gastor, Rama i krimit nuk të thash. Po shikoja kur shikoj atë debatin e famshëm që Sali Berisha kishe marrë disa fazë të një humoristi, një aktor portokallis, kishe bërë një, nuk e di, një fotografia me video, me kështu histori, disa fazë, dhe ato fazë, dhe ato pame u përdorë nga ish-kryeministri dhe kryetarit de facto, u përdorë në faqen e ti të Facebookut për të akuzu drejt për drejt kryetar, atë, ministrin e rendit, që këto janë faset e drogës të... Rama është erdi i pushtetin nga kriri dhe përmbanimi. Florian, Florian, ishin 5% i ka ndalë fix atje. Ajo është 80% vëtë të mashrime. Ishin 5% pjesa atje dhe i ka ndalë sakta. Nuk thash që ka bre Rama. Nga trojë gjëra. Ka ardhë pushtet me parate krimit dhe përmbanet me parate krimit. Ju bëni politik në vjen keshën. Ju bëni politik rasti më flagrant çat themun gjithë historit që ndodhin në Tiranë, gjithë historit, mjafto që të ketë një aksident dhe nesër dilni fajësh i Sajmir Tahir. Mjafto një histori ndodhi nëpër martinitete, jo, faj që Shqipëria është mbushur me kanabis, është faj Sajmir Tahir se është ministri i mbrojtjes. Po jo, pra jo, pra nuk është faj se është kryeministri. Lexova shifrat pra. Është kryetari i parë. Kemi prap shifrave të i lodhëm dhe dëgjuesit. Shifrat janë 323 hektar me 215 hektar. Dhe kishe një lazarat ke një Shqipëri të tërë. Sa është azjesimi tyre në këtë periudhë sa ishte azjesimi. Tani këto janë shifra. Po nuk do t'i përdorni dot. Merita është e juaja. Po nuk i u ka ardhur aty. Po në qoftë ju keni një vit e gjysëm. Keni një vit e gjysëm që thoni droga dhe kur vjen puna. Nga humbja po shkoni. Nga humbja në humbje po shkoni. Humbës zgjedhet ky apo më zot i Gjafoku. 2015 në humbës zgjedhet. Rasti i fundit i bër. Ju keni një vit e gjysëm, morë mos shqiptarët janë sot vetëdijshëm. Do unë për këtë falenderoj. Okej, okej. Publicitet. Është vlerësuar. Faleminderit, kemi ardhur në studio. Zonjë, kjo është pjesa, po themi, politike që ju bëni ndaj qeverisjes. Nuk është realiteti. Po tani juve bëni dhe politikën tuaj. S'është as perceptim, po realitet. Po se ka dallim patjetër. Perceptimi po jo, si e dalloni ju, si e dalloni ju? Jo, unë dalloj sepse e prek tek njerëzit. Perceptimi im është çështje tjetër. Po dhe ne ta kush është zgjidhja zonjë? Okej, kush është zgjidhja? Rama sa më parë duhet të iki, nuk është për atë punë as Rama as Frilindja. Duhet iki, duhet bëj zgjedhje të lira dhe të ndeshme. Ti vetë ai, të thua sepse po thoni. Jo, jo, po bëri zgjedhje të lira dhe të ndeshme ai shihej që nuk diskutohet. Jo, duhet ikën dhe të vinë. Por ka një gjë tjetër që me Ramën kryeministën nuk bëhet zgjedhje të lira të ndeshme. Se është një lloj që me paratë e drogës kërkosh të tejësh pushtetin tënd. Lande diku se keqja, ne mundohemi të gjejmë të keqen më të vogël, jo më të mirën më të madhe. Zoj, kryeministri Rama nuk ikën vetë, që me qenë mërzitunit PD-s, unë po ikit tani. Jo, jo, nuk keni mërzitunit të PD-s, është një popull i tërë. Zgjedhjet me atë do bëhen, se a ishë kryeministër. Zgjedhjet me drogë nuk bëhen. Po si do bëhen, kush është zgjedhja, zoj? Si? Ska zgjedhja. Tani, më s'fëllë si në theshtatë, dhe një, t'lutë dhe një. Ska zgjedhja. Zgjedhje me parate drogës nuk mund të bëhen dot. Absolutisht jo. Ne kemi kërkuar zgjedhje votim elektronik dhe numërim elektronik. Pa të tilla, do me dhe zdoket zgjedhje në Shqipëri. Zdoket zgjedhje, është sigur. Po pa tjetër. Po të futesh në zgjedhje për të këmbyer me erojnë drogës e sa shqiptar mund blirë. Bëhet zjedhë dhe të më smarë pjesin palë, të thëtë unë e abandonoj që në fillim, kërë jodë një situatë bëllë e keqë. Zgjedhje me drogë nuk ka. Momentet e fundit, po që se ti dhe të rënë tjetër, dhe të rënë të luet. Nuk da bëja si zbashka. Ska qënë asë njërë më kej se sotë të bëjë. Që të është mbjell me drogë, të është këthuje në një Meksik dhe Kolumbi dhe u vjen keqë kërë thoni. Kjo është e që thoni juve. Nuk janë shqiptarët kolumbian dhe meksikanse dhe nga gjyra jemi ndryshe. Është qeveria që posilet bashkë me plantacionet e drogës. Po populli po na vjen, ndërsa rezultatet janë ndryshe. Nuk po na vjet populli. Jo, jo, jo vjet, jo. Populli po na vjen nga mbrapa, populli na mbështet. Populli do i vjen nga mbrapa, jetesës të tia, nuk ose po na vjen ne.
kjo që votoi këtë majorancë qeverisë. Kush e votoi? Shumica populli shqiptar ishte që votoi 2015-ën. Me ato premtime që do i bëhet tani me sa majorancë akoma më shumë besim. Ato që do paguanin taksa shqiptare. Tani kjo është gjykimi juaj, kjo është gjykimi juaj. Ju më thua një premtim. Abuzoni me këtë emër popull. Më thua një premtim që ke mbajtur. Ky është abuzim që do të termin populli, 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 kjo është abuzim. Një premtim. Dërkohë që kjo majorancë shpenzimet për arsimin. Po bën atë që duhet për këtë popull. Ju votën flisni dhe baltoni çdo gjë. Çdo gjë që bëhet. Çdo gjë që bëhet. Ju thua një premtim. Absolutisht asnjë gjë nuk është bërë. Po e bën gabim, po e bën, po e bën për të përfituar. Po e bën për të përfituar një grup njerëzish. Ju kishit mundësi, gabuat dhe ju gabuat, po jo ne. 1 miliard euro në vit keni abuzuar jo ju. Qeverisja bashkë me administratën nga paratë e shqiptarëve. Një më këlëshoja ka zero. Nuk e di kush këlëshoja. Pakica gjithmonë. Këlëshoja, pakica e këtij populli ka mbështet dosh. 1 miliard. Pakica e këtij populli, pakica aty e votuesve, se shumica e votuesve. Votojnë këtë qeverisje, votojnë këto kryetar bashkisë. Nga kjo që vi nga kjo majorancë. Tani unë nuk e di se kujt. Zgjedhje me drogë me kanabis, mbushur Shqipëria cep me cep nuk ka. Unë kërkoj që po, që ti shpjegoj qytetarëve të mi, ti shpjegoj gjithë qytetarëve. Çfarë premtimi ju ke? Situata nuk është kjo që reklamoni dhe kjo bajtje e mirë. Situata dhe realiteti, kjo është detyra ime. Kjo është detyra ime. Si mbështetet? Çfarë premtimi e ke mbajtur shqiptarëve? Më thuaj. Është tregoj shqiptarëve dhe ti them që realiteti është ky. 323 hektar të mbjella në 2013. Ai është shef kanabis me sy. Ai shkon paguhet 15000 lekë në ditë për të ruajtur në plantacionet e kanabisit. Dhe ti thua nëse ka kanabis. Baltosin e keni shumë rregull. Baltosi janë rregull. Por shifrat janë ndryshe. Shifrat janë ndryshe. Sa do propagandë të bësh nuk e shbën. Po jo, më shifrat janë ndryshe, nuk po bëj propagandë. Këto janë shifrat e qytetarit. Këto duhet të dëgjojnë qytetarët sot. Ai kalon te kanabi, ai jete. Ai merret me furgon. Okej, më jemi shumë dakord. Për të për të 2013 kishin kishin një rritje ekonomike 1.1%. 2015-ën flasim me 2.6%. Do të ishte më e madhe, jam shumë dakord, por do të ishte më e madhe. Do të ishte më e madhe, po kjo janë që shkon në xhepat e oligarkëve. Po jemi 1.1 dhe ulore. Sa rritë ti? Sa rritë pak? Anatemon dhe thua që kjo majorancë. Sa rritë pak? Sa rritë pensioni? Ndërkohë që 2015 është një rezultat. Po këto bëjmë. Dhe kjo më vjen keq. Korrupsioni nuk është eritja. Korrupsioni është 1 miliard dollar në vit. E ke gabim. Dhe e kemi thuar me 2 miliard në vit. Duhet të ishte më e madhe. Gjithë kontrolli i lartë i shtetit që e ke futur në xhep. I kanë futur që është akoma më madhe. Hajde si ta bëjmë qeverisjen. 1 miliard dollar çdo vit për paku i shitarëve. Unë me pjesën majorancë. Pensione të rritura, paga të rritura, spitale të ndërtuara, qendra të ndërtuara, ilaçe për spitale. Hajde gjejmë një rrugë përbashkët. Bashkërisht gjejmë një rrugë se si ta shtymë këtë qeverisje. Me baronët e drogës. Me çim baron? Me baron të drogës? Baron të drogës e që me 2.6. Jo, janë ata që po mbjellin gjithë Shqipërinë me drogë. Si ta shtym përpara? Baron të drogës, jo. Ta shtym përpara. Si ta shtym përpara? Po nuk ka pra nuk korrigjoni. E majorancës dhe oposita të bëjmë detyrën e vetë të japim. Ne kërkuam këtë detyrë. 2 vjet më parë. Japim bashkëpunim njëri tjetrit. Po jo tani. Konsensus, gjejmë pikat përbashkëta. Ekseve Shqipërinë me përpara. Ti që më para të gjithë investimet, që më para rritjen ekonomike, që më para gjitha këtyra. Zili të ka Escobar. Kjo është detyra që do të bëni ju, po jo jo në anatemim, anatemim, baltoze, baltoze. Profesor, kritika kishte për të ndrejqë, po ju ndrejqë i bo. Po jam më erdhë t'ju që vejnese, që do imi qytetarëve shqiptarë? Pa tjetër programi ekonomik i shqiptarë. Oke, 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 se më presim dhe deputetit vjen në moment e moment. Po ja pra jepi një alternativa. Qfar prognoze keni ju, profesor? 500 milion dolar do përsen nga abuzimet e qeverisit të lutem, të lutem. Për paka, pensione, din ekonomike. Se kemi dhe pjesën tjetër. Në 2003-shin të lutem, Flori, Flori, të lutem. Plan e Zemunit, tani kemi banatë. Të lutem, profesor. Por kur vini në qeveri atëherë është duke shkuar. Jeni gastor të Kçin, jeni gastor të Kçin, nuk i bëni. Të lutem, jo, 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 jo. Profesor, cila është prognoza juaj? Ju, do të thënë, disa herë keni parashikuar ngjarjen në Shqipëri si ato të vitit 91-92, të 97-s, për piramidat, por edhe fenomene mbas vitit 2000, dhe unë do doja sot një parashikim nga ana juaj, çfarë do ndodhë mbas 9 muajsh, në fakt keni dhe zgjedhjet e presidentit, dhe zgjedhjet e përgjithshme, dhe janë goxha vendimtare, profesor. Në si mendoj se të luajt në Stradamin, në do hoqë që si ka do vetë më dhe gjemët e botës. Një loj prognoze, si ka do ke gjedur atë piramidave që është në vështirë. Një loj prognoze të adëfteva, në rrasë nuk fillojnë, do thëtë, e, Kassandra kishe këtë gjë, asë një nuk e beson. Mendoj këtë gjë që në rrasë nuk zbuten këto tonet, do thëtë,
të vazhdohet me këto gjëra, mund të ndodhë diska mjaft e keqe, si ndodhë atëherë në 97-ën që u la nga ana e PS-s, u braktisën zgjedhje, mund të jetë edhe ky një opcion i PD-s, edhe atëherë vendi del nga komandimi, se gjithnjë pasaj opozita ka drejtë të thotë, të jenë zgjedhje. Vjedhëna, unë nuk mëra pjesë, nuk bëra, ju kujtohet atëherë që ishin për ludet e kësaj. Unë 96, më falë, do thotë, unë do doja këtë gjë që me dojmë, do thotë, mendoj edhe këte, që për shembull për atë reformën në drejtësi, kanë qenë ndërkombëtarët ata që hynë tepër me forcë tek neve. Dhe hynë nga që filloi që Shqipnia të bëjë problematike, do thotë që e ndjen këtë gjë që mund bëhet një vend tepër i korruptuar, një vend tepër me drogë, edhe atëherë donin të dilin për para. Mendoj që edhe në këte, me këtë e skalim që kanë marrë këto ngjarjet, do fillojnë dhe do bëhen akoma më të rënda dhe do ketë një ndërhyrje nga ana të huajve, i vetmi element që mund t'i frenojë këta që t'i sjellë pak në din. Mendoj që zgjedhjet nuk do të jenë tepër të deformuara, po që se bëhen. Po, akoma jam në këtë dilemën e kësaj gjë, do thotë në këtë moment është ajo në ato të opinionit që bëhen, shikohet kjo gjë, që askujt nuk i mbush mendjen PS-ja në pushtet, por e ke që është nuk i mbush mendjen e PD-ja PS-ja që të vi në pushtet, dhe hajde gje PS-ja cili duhet jetë, duhet vi ndoshta në një bëmi protektorate. Tani, në qovë se me vërtet du të kërkonin këshila, Kryeministri Rama dhe kryetari opozitës Zoti Basha, qëfar du të thoshe në këtë situatë, Zoti Basha? Largohen dy. Këta kemi ne, profesor, të dy, si zvëzëjmë do të ne, ata janë zgjuri. Jo, ma pyte, që do t'ja thoja unë? Po. Të largohen të dy. Po, kush do jetë kryeministër dhe nëse largohen populli, mund të largohet? Për mua, do thotë, duhet vi njëri pa konsumuar me këtë lloj grindjes. Trumpi. Do thotë, Basha është vërteta, kjo gjë patë një rast të artë me atë, si mund t'jetë Rama, që me të vërtet patë e rastin e artë, që të bëndë një qeveri të mamë atë që duhet, edhe Basha patë e rastin e artë që dëftan dhe kush është në kohën që i sekretarë bashkije. Po në këto nëntë muaj, profesor, që po themi kam betëm se nëntë muaj, po është edhe pjesa e zgjedhjes së presidentit të Republikës, e? Ajo është... Do ndikoj? Ajo është sekundare. Po, ndërkohë... Nuk është një moment për plasë. Po, afrohet edhe deputeti i shumë pritur i Partisë Socialiste, më mbrëma. Po, afrohet bashkë me orën e mbyllës, e? Tani, votuat, zoti deputet, apo jo? Po, mund të ullëni. Mi mbrëma dhe falemderit je që gjithës si edhe pse ishit në seancë edhe. Kërkoj ndjesë për vonesën, po isha dhe relator në një çështje dhe. Tani, ne nuk mund... Kë quhet parani begendisi. Ne tham se kishe ngel për votën tënde i 71, i tham ku vajti majorancë... Okej, mos u mbasim ko. Zotë Pushati, në këto 3 vjetë qeverisje, beteja me madhe është në disa shifra, që profesoresha si ekonomisë, po edhe ju si qeverisë, i keni bërë tashmë publike, po unë do ndale vetëm në 2-3 momente. Ajo që ju reklamoni si një arritje madhe është 2.6% rritje në vitin 2015. Dhe një shifrë tjetër është 11.900 dolar e ardhva për frym në vitin 2015 për çdo shqiptar. Shifrat e këqija, po themi, është 3.3 në 1.000 banor ikje nga Shqipëria emigracioni, dhe 17.2% papullësia. Cili është komenti juaj për këto? Faleminderit dhe kërkoj ndjesë edhe herë për vonesën. Shpresoj mos ta zgjasim më shumë këtë emisionin. Unë mendoj që nëse do mbahet mend për diçka një qeverisje, dhe prerogativa e kësaj qeverisje është reforma. Një reformë vetvete që ka shumë komponent, e kurorzuar më së fundi edhe me reformën në drejtësi, një reformë kushtetuese që pati edhe mbështetjen e opozitës dhe për këtë jemi të gjithë mirënjohës, le të themi, një procesi kaq të mbar. Kemi një reformë që ka nisur me reformën territoriale, kemi një reformë në arsimin e lartë, kemi një reformë në energji, reformë në financat publike. Të gjitha këto të certifikuara dhe të aprovuara apo të mbështetura nga partnerët ndërkombëtar. Pra një qeverisje që në 3 vite ka ndërmarr aq shumë reforma për ndryshuar një herë mirë jo vetëm ekonominë, po sjelljen e shoqërisë shqiptare ndaj demokracisë, rendit ligjor, edhe një të ardhme më të mbarë për gjithë qytetarët, cilët më së fundi mund të provojnë të
të dalin nga ky tranzicion i tij zgjatur. Një kongresmen në Shtetet Bashkuara të Amerikës, zoti Bushalli, jo një deputet. Jo një deputet i Kuvendit Shqipërisë që përfaqëson Partinë Socialiste. Të gjitha këto reforma kanë ndodhur, po japin efekt dhe të gjitha kanë bërë që dhe ekonomia ta ndjejë, domethënë një ndërhyrje të tillë. Mund ta ndjeni ju, po populli s'po ndjen gjë. Nëse po qua reforma arsimin ku 50% mbas regjistrimeve dy fazave të 50% e studentëve mundën të regjistroheshin dhe kanë ngelur student me mesatare 9.7, 9.4, 9.5 pa vajtur në shkollë, domethënë nuk e di nëse do ta quani sukses këtë reformë. Jeni totalisht të dështuar. Sot shifra e fundit ishte që 50% e studentëve vetëm arritën të regjistroheshin në dy fazat e regjistrimeve. Unë burë kërë e ministri bëri dhe një mbledhje gabim thyes ashtu aty në seancë, normalisht kur tha që do ta shikoni që 34-ta dhe më shumë do regjistrohesh. Unë kuptoj që mund të ketë një pjesë pa regjistruar sepse nuk shkojnë në degë. Po, zoti Bushati, që ti lë mundsi zoti Bushati. Po, nëse i quani sukses këtë, po ekonomin apo për arsimin? Jo, këtë që për ekonomin folëm ne tani. Po, po. Mendoj që reformë quhet kur njësër universitetet të cilat vetëm shpërndanin diploma pra ishte kthyer në një supermarket. Arsimi i lartë. Po jepni parë nga buxheti i universiteteve private. Tash pjesa e regjistrimit të atyre që kanë mbaruar maturën, e kuptoj që është sensitive, është shumë e ndjeshme, shumë e rëndësishme për ata që kanë investuar jetën e tyre dhe kanë marrë dhe nota të mira, kam përshtypjen që me durim do të funksionojë edhe sistemi. Nuk jam Duron 3 milion thaj. Me qenë se dashuri 3 vjet tani e kthyet në durim. Dhe mendoj që do, me sa kuptoj, është një problem i regjistrimit kompjuterik. Tash nuk e njoh sistemin, as nuk jam marr. Si e shpjegoni ju, zoti Bushati, po ky si gjë që jeni kompetent? Si e shpjegoni ju që ju flisni për shifra entuziaste, shqiptarët po ikin nga Shqipëria? Dhe janë shifra, do të thënë, me vërtet frikshme. Në të gjithë Europën 3.3 në 1000 banor. Në të gjithë Europën njerëzit kërkojnë një jetë më të mirë. Italianët shkojnë në Angli, anglezët shkojnë në Spanjë, po dom lësh teori. Jo, kjo është teori. Po vendi 184 në botë në mbi 200 shtete ka me vendet e Afrikës. Në vendin 184 pas Shqipërisë, Somalia, Timor Lindor. Po nuk pas keni ndar gjëra tash, për çfarë erdhën? Dom lësh ta zon. Gjose keni kajt qarta. Sot jetojmë në një vend, fal Zotit, në një vend të mirë, në një vend të lirë, në një kontinent të lirë ku 4 milion anglezë jetojnë jashtë Anglisë, qyteti i dytë mas Parisit për francezë është Londra, italian lëvizin në të gjithë botën, grek lëvizin. Lëvizja e lirë, për mendimin tim është një e drejtë e mohuar për shekuj e shqiptarëve. Sot kanë drejtë lëvizin, shikojnë një jetë më të mirë. Fal vizave, unë inkurajoj shqiptarët kërkojnë një jetë më të mirë sepse do ishte absurde të mendosh që po mi më shumë mirë që i bëri zoti Berisha edhe çap. Fash në një problem këtu. Jo, po nuk i that asnjëherë. Si Floriani e bëri dhe si Berishën e keq kryeministër, Berishën e keq president, Berishën e keq kryetar. Teori tash që Berisha bëri dhe edhe NATO-n edhe vizat tash. Jo, më jo, nuk thashë bëri Berisha. Janë një përpjekje e popullit shqiptar. Po patjetër. E gjithë shoqërisë shqiptare që është sot më e mirë. Tishtë ashtu i kishte mbyllur Berisha të gjitha që mandatet e para. Shqiptarët po ikin sepse jetojnë mirë këtu, po duan të jetojnë më mirë në Angli. Po që duan të jetojnë më mirë. Në Gjermani, prandaj ikin. Nëse një shqiptar kërkon kanë pagë, kanë siguri. Lëviz shqiptar insoj si francezë dhe anglezë, zot Bush. A mund ta mbaroj? Po, mbaroj. Atëherë, ne flasim për një vend i cili sot ka një rritje ekonomike 3 herë më shumë se sa ishte para 3 vjetësh. Në gjithë bota ishte në krizë. 3.4% këtë vit, ishte 2.7 vitin e kaluar, 3.4% 2016-ën. Parashikohet thash pra. E parashikohet. Ndërkohë që atë që ka në dorë qeveria, që janë politika fiskale të përgjeshme, e ka arritur, sepse kemi një konsolidim fiskal që nuk ka qenë më parë. Për herë të parë, me një grop 400 milion euro dogana dhe tatime, vetëm vjet. Kemi një deficit buxhetor i cili është më i vogël se arritja ekonomike. Pra kjo është sjellje konservatore quhet në qarqet ekonomike, ku një qeveri e majtë ka deficitin buxhetor më të ulët se arritja ekonomike. Pra po tregohet i përgjegjshëm, po përpiqet për herë të parë kontrolloj borxhin kombëtar. Shumë e thjeshtë të arrisësh ekonominë duke marrë borxh dhe duke ia lënë atë borxh fëmijëve tan. Flori ka 2 euro se është bërë me dy vajza. 1.6 miliard ke marrë, po? Ervin. Të trojnë. Për çfarë ke marrë, se investime nuk i ke përdorur? 1.6 miliard dollar ke marrë. Po, të përgjigjemi për këtë. Dakor. Euro, më fal. Ndërkohë që është bërë një vende puna jo, rrugë jo, spitale jo, shkolla jo, paga jo, një sjellje tepër e përgjeshme fiskale e qeverisë, e cila pagoi borxhet të mëdha të cilat ishin marrë biznesit.
Pra FMN-ja certifikoi. Ishin detyrimet papaguara për punë të papaguara, ato janë normale. Ti pagosh borxën nuk e marr borxën. 300 milionë ishin të certifikuara. 300 milionë ishin të certifikuara. Tani 300 milionë ishin të certifikuar. A jetojnë shqiptarët më mirë se 300 milionë në të gjithë botën? Rritja ekonomike nuk përkthehet direkt në të ardhurat vizavi për çdo qytetar. Po? Tani një rritje prej 3% nuk do të ndryshoj jetën e qytetarëve brenda vitit. Ajo është e ndjeshme. Pra një rritje e të ardhurave 3% e rishpërndar nuk është shumë dhe nuk është e kënaqshme. Por megjithatë nuk është as stagnacion, nuk ka rradh të parë një mungesë që do ishte këto të ardhurave dhe nuk do krijonte efektin psikologjik që të gjithë bashkë mos besonin më në një ekonomi shqiptare që mund të rritet të prodhojë të mira materiale apo shërbime për të gjithë ne bashkë. Po? Që duhet jemi realistë. Jetojmë në një moment kur fqinjët tanë, si Greqia për shembull, ishin në një kolaps ekonomik dhe kanë vajtur sot me të ardhurat si në vitin 1983. Domethënë është humbur 40% e bursës apo të tregut kapital që kanë pasur ata. Pensionistët nuk po marrin ato që takonte, pra ishin një shtet i falimentuar dhe mos ishin në ombrellën europiane, do të kishin ndështuar. Ne nuk e kemi këtë luks. Ne nuk kemi të mbrojtur nga Banka Evropiane, apo nga Bashkimi Evropian, se nuk kemi në Europë. Dhe do të ishte katastrofike që ne të ishim papërgjegjshëm me financat tona. Dhe ashtu siç i morëm financat publike, ishin në një situatë jo katastrofike, por me thënë të drejtën ishin në një ishin me një sjellje të papërgjegjshme nga qeveria e kaluar. Kjo jo vetëm mendimin ton, por edhe mendimin e FMN-s kur mund certifikohet që pagesat e prapambetura ishin 5.3% e GDP-s. A ka një indikator që do ta veçorit në 20 ministri, zoti? Kurdo? Nga 20 ministra dhe ministri që kemi. Landi, ta pyes për diçka, ku e shikon rritjen ekonomike, në cilat janë drejtimet më të forta? Shiko, një rritje ekonomike në vitin 2016 për 3.4% nga ana politike nuk quhet e kënaqshme, por unë jam ekonomist. Jo, më falni pak, to thotë normale, ka një rritje të tillë. Cili është komponenti që e bën këtë rritje në krahasim me të kaluarën? Tash të marrim statistikat e lexojmë. Po jo, më nuk ka nevojë që të bëni analizë, po thoni për shembull do thotë mineralet do dalin më tepër, a kjo do bëhet apo si? Ka kush më madhe rritje? Ka. Unë këto nuk i mbajmë të gjitha fushat e sjellë. Po duhet ta dini këtë gjë që në ekonomi do thotë ka një rritje të tillë. Si marrim nxjerrim nga që kjo po ecën më mirë, ajo po ecën më keq. Kam përshtypjen shërbimet kanë rritje. Shërbimet atëherë nuk janë asgjë. Shërbimet janë parazitare. 64% ajo që thoni u transporti është komplet parazitar. Do thotë nuk ka rritje ekonomike. Apo? Po në gjuhë ekonomike. Si gjallë me thëmë parazitare. Në gjuhë praktike, parazitare në kuptim në kësaj. Se në rrasë se ka 4 kamarierë më tepër në një restorant, kjo nuk të sjellë asgjë ty. Këto janë ato që bën francezit a zëmë, se një turist amerikan që vetë atje i paguan, e këto parazit sërbime... Kujt janë këto? Cile? Se kuptoj, se parazit është një gjë që rri mikurrizin e i tjetërit. Okej, okay, se ne, ne nuk kemi më minutajin e... Nuk kemi më minutajin. Okay. Vedem një të terma ekonomisë ka sens. Për nëntë muaj, do bërë, do kete i mbrekulli prej të një gjë. Qa pytët për 20 ministrat? Ja, se, si? Një, një, me 20 ministrat? Jo, kishe në një që do të veçojnë një ministri, një ministrat. Që ka përmuar shumë i përveç kërë ministrit. Jo, këtë e thot ju. Aha, kjo është e e shofë si një ekip që punon edhe ka ndërmarr, ministrit kur janë krye reforma për mendimin tim janë ato më suksesshme. Zoti... Mendoj që në 9 muajt e ardhshëm të shikohen frytet e një reforme cila u aprovua apo u mbështet edhe nga komuniteti evropian dhe na të marrim dhe ftesën. Okej, okay, zoti Pushati, falenderoj juve dhe të ftuarit e tjerë në pamundësi të minutazhit më shumë sepse ka program tjetër. Faleminderit, kërkoj ndjesë edhe për vonesën, okay, po që faleminderit për prezencën, faleminderit dhe ju. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni im për sot, nesër 13:00 ritransmetim. Nga Ura Lan Çafoku, na dhe mirë.